Nderuar kolegë deputet, falenderoj shumë për durimin, kërkoj falje në rend parë se e menduam se mbledhja e kryesisë do të ishte shumë e shkurt, po na mori kohë, si do që t'jetë, kërkoj falje. Edhe ma nuk do ndodhë, nuk do t'a bëjmë të njëjtën kohë dhe mbledhjen e kryesisë edhe seancën. Nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra dhe ministrat kabinetit qeveritari, ja punimet dhe seancët plenare të Kuvendit Republikës Kosovës sipas rendit 10 ditës të përgatitur nga kryesia e Kuvendit me pëlqimin e grupeve parlamentare në mbledhjen e mbajtur me 29 nëntor 2017. Filloj me pikën e parë të rendit ditës, ndërkohë prezenca në sallë është 56 deputet, por ne për fillim mund të procedojmë derisa po rikthehen kolegë deputet. Shqyrtimi i parë i projektligjit për buxhetin e Republikës Kosovës për vitin 2018, Komisioni Funksional për Buxhet dhe Financa në bazë nenit 56 të rregullores së Kuvendit e ka shqyrtuar projektligjin dhe Kuvendit ja ka rekomanduar miratimin e tij. Ftoj Ministrin e Financave zotriun Bedri Hamza që para deputetëve të Kuvendit ta paraqesë dhe arsyetoj projektligjin. Ftoj kryeministrin e Republikës Kosovës, zotri Ramush Haradinaj. Mirëdita, i nderuar kryetar, nderuar deputet, kolegë kabinetit qeveritar, dy fjalë rreth buxhetit për vitin që vjen, pastaj ministri Hamza do të prezanton buxhetin, cilin e falenderoj për punën e madhe që ka bërë. Përgatitja e këtij buxheti merr në tërësi parasysh kontekstin makroekonomik të vendit, edhe më lejoni t'ju them se donat e fundit Ministrisë Financave për sa i përket vitit 2017 dhe pritjeve për vitin 2018 flasin për një dinamizëm më të përshpejtuar të ekonomisë së vendit. Sipas këtyre dhanave, në vitin 2018 ekonomia jonë pritet rritet me një normë reale prej 4.6%, ndërsa në periudhën afatmeshme me mbi 5%. Këto projekcione japin shpresë se ekonomia jonë po lëviz drejt niveli më premtues rritjes dhe kjo do të ndikojë direkt nivelin e punësimit në vend. Duke u kthyer buxhetit, tyrat buxhetore pritet të kenë një rritje parafërsisht njëjtë me rritjen ekonomike, plus 1% shtesë për të llogaritur në masat që do të ndërmarrim për zvogëlimin e informalitetit. Pra, total tyrat buxhetore pritet të jenë në vlerë 1.829 milion euro, pra vlera e cila është më e lartë se sa buxheti i rishikuar i vitit 2017 për rreth 6% ose 104 milion euro. Për matutje, nderuar deputet, kam nderin që fjalën t'ia barti i ministrit Financave, zotit Bedri Hamza. Faleminderit zotri kryeministër, zotri ministër, fjala për ju. I nderuari kryetari Kuvendit zoti Veseli, i nderuari nënkryetar zoti Aliti, i nderuari zoti kryeministër Haradinaj, zëvendës kryeministër, ministra, të nderuar deputet, përfaqësues mediave qytetarë të Republikës Kosovës. Me lejoni të paraqes para jush draft buxhetin e vitit 2018, duke u fokusuar në pikat kyçe të këtij dokumenti me rëndësi. Para se të flas mbi përmbajtjen e buxhetit, do t'ju informoj mbi procesin, nga se si për çdo listë tjetër dhe politikë të qeverisë, edhe në këtë rast, procesi që ka sjellur deri tek finalizimi i këtij draft buxheti është shumë i rëndësishëm e ndoshta më i rëndësishëm se rasteve tjera. E them këtë duke pasur parasysh faktin se involvimi i gjitha palëve të interesit në këtë proces është shumë e rëndësishëm për të siguruar se buxheti i tillë në mos të madhe të mundshme reflekton inputin e gjitha institucioneve dhe palëve tjera me interes. Ministria e Financave, duke respektuar të gjitha procedurat ligjore të parapara me ligjin për menaxhimin e financave publike dhe përgjithësitë, ka përgatitur dhe aprovuar në Qeverinë e Republikës Kosovës projektligjin së bashku me buxhetin për vitin 2018, të cilin po e paraqes sot para jush. Siç e dini, procesi i përgatitjes së këtij buxheti ka filluar në maj të këtij viti me lëshimin e qarkuarës së parë buxhetore të bazuar në kornizën afatmesme të shpenzimeve, të aprovuar në prill të këtij viti, ndërsa pas marrjes së inputeve
respektivisht kërkesat e institucioneve publike janë zhvilluar dëgjimet buxhetore dhe është përgatitur ky draft buxhet. Rrjedhimisht, ky projekt ligj se bashku me buxhetin e vitit 2018 është hartuar nga Ministria e Financave me ndikimin e të gjitha institucioneve publike vendore dhe në konsultim të ngushtë me institucionet financiare ndërkombëtare që na mbështesin në këtë fushë e në veçantë me Fondin Monetar Ndërkombëtar. Andaj ky draft buxhet është i harmonizuar me të gjithë dhe shfrytëzoj rastin të i falenderoj të gjithë për mirëkuptimin dhe bashkëpunimin e sinqert të treguar. Përmes këtij buxheti jemi të bindur se kemi bërë më të mirën për një shpërndarje sa më të drejtë e paras publike për financimin e prioriteteve tona reformuese që kanë kthim më të madh në të mirat materiale për qytetarët e vendit. Ky draft buxhet në veti ka një numër të madh të projekteve politikave reformuese, implementimit të cilëve do të zgjas me vite të tëra. Prandaj gjatë përgatitjes së këtij buxheti, natyrisht se jemi fokusuar në vitin 2018, por duke pasur parasysh implikimet edhe për vitet vijuse. Rrjedhimisht, ky draft buxhet nuk do të shihet nga një këndvështrim izolues vetëm për vitin 2018, por më shumë si një buxhet që ka implikime për një periudhë afatmesme dhe më gjatë. Gjëja tjetër që dua të veçoj në fillim të kësaj paraqitje është se nga këndvështrimi politikave programore dhe reformat e qeverisë si bazë për përgatitjen e këtij buxheti janë marrë programi i qeverisë, programi për reforma ekonomike që reflekton këto prioritetet e politika publike e më pas kemi marrë për bazë edhe kontekstin makroekonomik të brendshëm dhe atë të jashtëm. Ndërsa objektiv kryesore që kemi pasur gjatë zhvillimit të këtij draft buxheti është rujtja dhe forcimi i metem i stabilitetit fiskal të vendit. Të nderuar deputet, me këtë buxhet të cilin po e paraqes sot para jush, ne sigurohem se do të kemi rritje ekonomike stabile dhe të qëndrueshme, që është bazë për zhvillimin e qëndrueshëm të buxhetit. Politika tatimore, që do të jenë mbështetëse të zhvillimit të sektorit privat. Ne do të bëjmë lehtësira të reja për prodhuesit dhe për punuesit vendor. Dhe kjo do të sigurojë një ambient më të përshtatshëm për zhvillimin e biznesit në Kosovë. Tek shpenzimet buxhetore, do të financohen të gjitha politikat me prioritet të qeverisë, duke përfshirë programe specifike që për ne janë të një rëndësie të veçantë. Do të ketë rritje të pagave. Do të ketë financim të qëndrueshëm për skemat e ndryshme sociale, duke përfshirë ndihmat sociale për një grup shumë të rëndësishëm të shoqërisë dhe financim të qëndrueshëm për kategoritë e dala nga lufta. Do të ketë rritje substanciale për financimin e projekteve kapitale me karakter publik, gjë që do të ndikojë direkt në rritjen e produktivitetit në sektorin privat. Tani me lejoni t'ju flas më në detale për kornizën makro të vendit, për të hyrat dhe me pas për shpenzimet. Projekcionet makroekonomike. Ekipi i Ministrisë Financave, duke u bazuar në të dhënat e fundit të zhvillimeve ekonomike, fiskale financiare dhe duke mbështetur në supozimet bazë për periudhën e ardhshme, ka bërë projekcionet për rritje ekonomike për periudhën e ardhshme. Sipas këtyre projekcioneve, në vitin 2018, presim që rritja ekonomike e vendit e motor përmes rritjes së bruto prodhimit vendor të jetë 4.6% në terma real, ndërsa në atë nominal rritja do të jetë mbi 6%. Në periudhën afatmesme, rritja reale pritet jetë edhe më lartë për një mesatare vjetore prej rreth 5%. Përafërsisht, rritet njëjtë ka projektuar dhe banka botërore në publikimin e tyre të ditëve të fundit raporti rregullt ekonomik për Ballkanin Perëndimor. Në fakt, për vitin 2018, banka botërore duke të jetë edhe më optimiste se projekcionet tona të Ministrisë Financave, duke projektuar që ekonomia jonë do të rritet me 4.8% në projekcionet në dallim nga projekcionet e Ministrisë Financave për 4.6%. Kjo rritje projektuar pritet mbështetet mbi të gjitha nga niveli rritur i investimeve, duke përfshirë edhe ato publike, konsumi dhe rritja eksporteve të vendit. Në periudhën afatmesme, kontributi investimeve dhe eksporteve në rritjen totale pritet shtohet edhe më shumë. Me do t'ju them se kjo performancë e pritur është e bazuar në atë që e quajmë si skenari bazë i performancës së ekonomisë sonë. Dhe si të tilla këto projekcione nuk marrin parasysh efektet e mundshme të projekteve të mëdha që mund të implementohen gjatë periudhës afatmesme, siç është rasti me investimet në ndërtimin e kapaciteteve të reja energjetike. Për sa i përket çmimeve, në vitin 2018 dhe në vitet vijuse pritet një stabilitet i theksuar,
ku inflacioni projektuar do të jetë pak mbi 1% në baza vjetore. Natyrisht se në këtë pikë, duke qenë se jemi një ekonomi mjaft e hapur, e cilëria e çmimeve të komoditeteve në tregjet ndërkombëtare pritet të ketë efektin e vet. Ky efekt në fakt është integruar në projekcionet tona të Ministrisë së Financave. Me rastin e zhvillimit të këtyre projekcioneve makroekonomike, ne kemi marrë për bazë edhe ambientin e jashtëm, regional, evropian dhe me gjerë, ku të dhënat më të fundit e publikuara nga Fondi Monetar Ndërkombëtar japin sinjale më pozitive në kontekstin e së ardhmes. Para se të kaloj në pjesën e të hyrave dhe shpenzimeve, duhet të përmend edhe një element shumë të rëndësishëm që ndikon në ecuritë ekonomike në vend. E këtu e kam fjalën për dërgesat nga jashtë apo për remitencat. Remitencat si në vitet e kaluara, ashtu edhe në këtë vit, ne vjen pritet të jenë një burim shumë i rëndësishëm i financimit të kërkesës agregate në vend. Dhe për këtë, ne i falenderojmë diasporës sonë që vazhdon të jap kontributin e tyre për rritjen dhe zhvillimin ekonomik të vendit tonë. Të hyrat. Projekcionet mbi të hyrat e përgjithshme buxhetore në vitin 2018-2020 janë të ndërtuara mbi bazën e parashikimeve dhe zhvillimet e gjithëmbashme ekonomike dhe efektet e tyre zhvillimeve në bazën tatimore. Me rastin e zhvillimit të këtyre projekcioneve, ne kemi pas parasysh këto parime. Politika tatimore do të jenë mbështetëse të sektorit privat dhe në asnjë mënyrë borë për ta. Administrimi i tatimeve do të përmirësohet për t'ju lehtësuar punën tatimpaguesve. Do të merren veprime konkrete për uljen e aktivitetit informal si një parakusht për konkurrencë të drejtë dhe trajtim të barabartë për të gjithë. Duke mbështetur në këto parime, ne presim që në vitin 2018 total të hyrat buxhetore të jenë në vlerë prej 1 miliard e 829 milion euro. Vlerë e cila është më e lartë se buxheti i vitit 2017 për rreth 6% apo nëse shprehëm në miliona euro 104 milion më tepër. Kjo rritje planifikohet vazhdoj edhe për vitet vijuse 2019 dhe 2020, në harmoni me pjesëmarrjen e hyrave në brutoproduktin vendor e parashikuar. Kjo rritje planifikohet vazhdoj dhe rritja e hyrave përgjithshme vjen si rezultat i kontributit prej rreth 74% nga tatimet indirekte, pasuar me rreth 15% nga tatimet direkte dhe rreth 11% të hyra jo tatimore. Kjo strukturë të hyrave është rezultat i përbërjes së strukturës të ekonomisë sonë e cila karakterizohet me një deficit të lartë tregtar. Ministria e Financave parashet që pas adoptimit të mosave të lirimit në prodhim dhe efektit të tyre të plotë, marrëveshjes për stabilizim e asocim, ky raport filloi të përmirësohet përmes zëvendësimit të detyrimeve doganore dhe të vëshës së grumbulluar në ECOFI me të hyra më të larta nga tatimi në korporata dhe të hyra në të ardhurat personale. Ndryshimet në ligjin e të vëshës që kanë mundësuar pagesën e shtyrë të vëshës për inputet e prodhimit, po ashtu pritet kanë efekt të njëjtë. Duke marrë parasysh edhe ndryshimet që pritet hyjnë në fuqi nga janari vitit 2018, si heqja tatimit doganor për të gjitha mallrat që hyjnë në proces të prodhimit, si lëndë parë, të këto hyrat që mbledhen nga dogana mund të pritet të rënje edhe me tutje nga kjo kategori, por gjithsesi ky impakt do të neutralizohet nga efektet pozitive që çojnë në prodhim me të madh se sa pagesat në vend pas shitjes së produkteve finale. Nga këndvështrimi i agjencioneve tatimblese në propozim buxhetin e vitit 2018, të hyrat nga të këja parashin të arrijnë në vlerën prej 446 milion euro, që është një rritje prej rreth 5.4% në raport me buxhetin e vitit 2017. Ndërsa të hyrat e mbledhura nga doganat e Kosovës planifikohen të arrijnë në 1 miliard e 175 milion euro, apo një rritje prej 6% në raport me vitin 2017. Sa i përket hyrave jo tatimore, ato pritet që parafërsisht të mbesin në nivele të njëjta për gjatë periudhës afatmesme në një vlerë prej rreth 200 milion euro. Sa i përket të dolarëve buxhetore, tani me lejoni t'ju flas pak mbi planifikimin e shpenzimeve. Propozimi për shpenzimet buxhetore është përpiluar mbi hapësirën që ofron planifikimi të hyrave buxhetore dhe niveli ligjor i deficitit buxhetor. Kjo formë e buxhetimit shërben si garancë e disiplinës e cila mundson rujtjen e stabilitetit makrofiskal. Gjithsesi, në kontekstin e këtij buxheti, rujtja e stabilitetit makrofiskal nuk është qëllim në vetvete,
por parakusht për arritjen e qëllimit përfundimtar të mbështetjes së zhvillimit të gjithëmbashëm ekonomik të vendit. Duke u nisur nga ky qëllim, buxheti i propozuar është projektuar në 3 parime. Në përshtatjen e shpenzimeve rrjedhëse, që punë të vazhdojnë të papengura për ofrimin e shërbime publike dhe duke parandaluar akumulimin e pagesave të vonuara. Në ofrimin e forcimit shtesë për financimit shtesë për 4 prioritetet buxhetuar të qeverisë. Në strukturimin e financimit të buxhetit për të dhënë shtytje ekonomisë përmes përfshirjes në qarkullim të mbrëmshëm të fundëm nga jashtë përmes projekteve me rentabilitet të lartë ekonomik. Gjithsej shpenzimet buxhetore janë rritur me 272 milion euro, apo 15% në krahasim me buxhetin e vitit 2017, duke arritur shumën totale prej 2 miliard e 82 milion euro. Në kuadër të shpenzimeve, sipas kategorive ekonomike kemi këtë buxhet. Shpenzimet për kategorinë pagat dhe meditjet për vitin 2018 janë para raporte jenë 589 milion euro, një rritje prej 4.3% në raport me shpenzimet e parashikuara për paga dhe meditje në buxhetin për vitin 2017. Ky buxhet për paga dhe meditje parasheh rritjen e pagave për gjithë punësuarët në sektorin publik nga në janori vitit 2018. Pagat për rritjet punësimit në sektor strategjik të vendit dhe punësimin për institucionet e reja. Subvencionet dhe transferet pritet të jenë në vlerë 525 milion euro në vitin 2018, që është një rritje prej 6% në krahasim me buxhetin e vitit 2017. Si pjesëmarrje në raport me bruto produktin vendor, subvencionet dhe transferet gjatë vitit 2018 pritet të arrijnë në nivelin prej 7.9% njëjtësojshin edhe në periudhën 2017 dhe 2016. Në këtë buxhet, prioritet pritet të financohen të gjitha skemat shoqërore, duke përfshirë financimin për kategoritë e dalë nga lufta, rritjen e buxhetit për përfitues të skemave sociale, financimin për trashëgimin e pensioneve kontributdhënëse dhe skema tjera. Përmes buxhetit për transfere sociale, do të mbështeten edhe viktimat e dhunës seksuale nga lufta. Për më tepër, përmes këtij buxheti parashihet edhe përkraja e fermerëve me subvencione për të siguruar se ky sektor vazhdon me ritmet e veta pozitive. Shpenzimet për molla shërbime në vitin 2018 pritet të rriten në krahasim me vitin paraprak. Kjo si rezultat i shpenzimeve paraprake për projektet kapitale dhe nevojës për mirëmbajtjen e tyre. Vlera shpenzimet të planifikuara për molla shërbime në vitin 2018 arrin në 264 milion euro, apo 7.9% rritje në raport me buxhetin e vitit 2017. Shpenzimet kapitale për vitin 2018 planifikohet të rriten për 37% në raport me buxhetin për vitin 2017, duke arritur shumën prej 687 milion euro. Për më shumë, si pjesëmarrje bruto produktit vendor, shpenzimet kapitale për vitin 2018 kanë shënuar rritje në 10.3%, nga 8% sa janë planifikuar me buxhetin e vitit 2017. Pjesë e rëndësishme e investimeve kapitale mbeten projektet e autostradës Prishtinë-Shkup, autostrada Prishtinë-Gjilan, projekti rrugës M2 për Mitrovic, M3 për Pej dhe rruga për Podujev. Përfundimin ndërtimit të rrugës Skenderaj-Drenas e zgjerimin e rrugës Dodë-Gjakov dhe Qarkut të Gjakovës. Dhe investime tjera për përmirësimin e infrastrukturës lokale, sportive, arsimore dhe projektet të cilat krahasuar me vitin e kaluar kanë shënuar një rritje të ndjeshme. Në kuadër të financimit përmes klauzulës për investime, ne kemi përfshirë vetëm projektet të cilat kanë përgatitjen e duhur dhe ku ka interesim të institucione financiare ndërkombëtare për financim. Trajtimi ujrave të zeza do të ketë një prioritet, ku gjatë vitit që vjen pritet filloj implementimi i projektit për kryeqytetin e Prishtinës, Fushë Kosovën dhe Obiliqin. Edhe një gjë për sa i përket shpenzimeve. Qeveria e Kosovës e sheh bashkë zhvillimit ekonomik sektorin privat. Andaj ne kemi përfshirë mbështetjet e më të tjeshme për fondin për garantimin e kredive në mënyrë që të arrisëm qasjen e financat të rinjve dhe posaçërisht të grave. Bashkë me donator dhe institucione financiare ndërkombëtare do të arrijmë që të arrisëm në sasi të konsiderueshme kapitalin dhe sektorët të cilët do të mbuluhen nga fondi për garantimin e kredive. Buxheti për nivelet komunale. Tani më lejon që ta bëj një përmbledhje të buxhetit për komunat.
Nga gjithsej rritja e shpenzimeve, 50 milion euro shtesë janë të dedikuar për rritjen e shpenzimeve të buxhetuara në nivel komunal. Rrjedhimisht, në total shpenzimet për financimin e buxhetit komunal kanë arritur shumën prej 491.2 milion euro, duke dhënë mbështetje të rëndësishme për ofrimin më kualitativ të shërbimeve komunale si dhe zhvillimit ekonomik lokal. Për sa i përket burimit e financimit kemi këtë strukturë. Rritja e grontit të përgjithshëm prej 30 milion euro në krahasim me vitin 2017 duke shkuar në 179.4 milion euro. Gronti për arsim ka një rritje prej 6 milion euro duke shkuar në 169.3 milion euro si total. Gronti për shëndetësi rritje prej 4 milion eurove apo totali prej 48 milion euro. Buxheti komunal është rritur po ashtu edhe me 3 milion euro nga rritja planifikuar të hyrave vetanoke dhe 3.3 milion euro nga projektet uhamores për shëndetësi dhe arsim. Shpenzimet sipas funksioneve ekonomike. Me lejoni që të prezentoj edhe planifikimin e shpenzimeve të qeverisë sipas funksioneve ekonomike. Për funksionet e drejtësisë, mbrojtjes dhe sigurisë publike, buxheti i vitit 2018 parashën një ndarje buxhetuar në vlerë prej 246 milion euro. Institucionet përgjegjëse për sektorin e drejtësisë, Ministria e Drejtësisë ka rritje të buxhetit 9%, Këshilli Gjyqësor i Kosovës 12%, Këshilli Prokuror i Kosovës 27%, Akademia e Drejtësisë, ndihma juridike fole, morën mbështetje të shtuar financiare për 13% krahasuar me vitin 2017. Për më shumë, këtë vit rritja është koncentruar në ato kategori ekonomike që mundsojnë rritjen e numrit të gjyqtarëve, prokurorëve dhe bashkëpunëtorëve profesional në këtë fushë. Krahasuar me punësimin aktual, është krijuar hapësirë për rritje me 690 profesionistë në Këshillin Gjyqësor dhe atë prokurorial. Për më shumë, janë rritur 50% dorët për shpenzimet kapitale që mbështesin rritjen e efikasitetit të këtij sektori. Sektori mbrojtjes dhe sigurisë, Ministria e Brendshme, Forca e Sigurisë të Kosovës dhe AKI-ja është rritur gjithashtu me 13%, duke krijuar hapësirë për efikasitet më të lartë operacional për brenda këtij sektori. Për sektorin e shëndetësisë, Ministria e Shëndetësisë dhe Shërbimit Spitalor Universitar, ndarjet buxhetore propozohen të rriten me 21% në nivel qendror. Veç kësaj rritet edhe gronti komunal për shëndetësinë primare prej 9%. Në të njëjtën kohë është ndarë edhe kontingjent shtesë për fillimin e implementimit të skemës së sigurimeve shëndetësore. Për herë të parë, buxheti i shëndetësisë 2018 ka sjellur financim për këtë sektor mbi 200 milion euro. Ndarjet për bornat esenciale janë rritur me 36%, krahasuar me vitin paraprak, ndërsa për herë të parë është siguruar financimi plot për pagesën e specializantëve. Për më shumë, është siguruar mbështetje buxhetore për punësimin e 200 mjekëve specialist dhe numër të konsiderueshëm të infermierëve dhe infermierëve të rinj. Shpenzimet kapitale për sektor janë rritur për 126% në raport me vitin 2017. Ndarjet buxhetore për sektorin e arsimit, Ministria e Arsimit, Universiteti Publik dhe Akademia e Shkencave janë ngritur me 22% në nivel qendror. Duke përllogaritur edhe rritjen prej 4% të grotin komunal për arsim, totali i shpenzimeve për arsim planifikohet të jetë 260.2 milion euro. Për të reflektuar prioritetet kryesore të qeverisë së Republikës Kosovës, mbështetjen e zhvillimit të qëndrueshëm socioekonomik, është rritur dukshëm financimi për sektorin e infrastrukturës dhe konkurrenshmërisë, buxheti për sektorin e bujqësisë dhe mjedisit dhe planifikimit hapësinor. Për infrastrukturë dhe konkurrenshmëri ekonomike, ndarjet buxhetore janë rritur 32.8%, krahasuar me rishikimin e buxhetit 2017, duke arritur vlerën prej 374 milion euro. Brenda këtij sektori është përfshirë financim për përzierim të infrastrukturës ekonomike që ul pengesat për rritje të qëndrueshme. Në anën tjetër, me 9% është rritur edhe mbështetja për bujqësinë, si mbështetës i zhvillimit ekonomik, duke arritur financimin në total prej 60 milion euro. Ky sektor vazhdon të mbështetet fuqishëm edhe nga financimi i donatorëve. Në total, në mbështetje të zhvillimit ekonomik, në buxhetin e vitit 2018 parashesh shpenzime direkte në vlerë prej 434 milion euro. Për realizimin e prioritetet të qeverisë së mirë, ndarjet buxhetore janë rritur në sektorin e qeverisë së përgjithshme, bashkëpunimin ndërkombëtar dhe menaxhimit të financave publike.
Total financimet për këta tre sektor është rritur në 10% apo në 149 milion euro. Në të njëjtën kohë, buxheti është rritur edhe për të mundësuar ushtrimin më efikas të funksionit të auditimit përgjithshëm, po ashtu edhe për të garantuar funksionim adekuat të shërbimit shtetëror, diplomatik apo rritje të rëndësishme në buxhetin operativ të Ministrisë së Punëve të Jashtme. Në fund, për të garantuar se rritja ekonomike është e gjithë mbashme dhe forcon kohezionin dhe zhvillimin social, buxheti është rritur dukshëm për sektorin e punësimit dhe çështjeve sociale si dhe atë të kulturës. Për këta dy sektor, gjithsej financimi planifikuar buxhetor është rritur me 5% nga 428 milion euro në 450,2 milion euro. Për brenda kësaj rritje, parashihet mbështetje për rritjen e përfitimeve të asistencës sociale me 20% duke filluar nga 1 janari vitit 2018. Fillimin e financimit të skemave të përkrajës për qytetarët e pafësuar në vendin e punës për pensione familjare, për pagesën e mbështetjes financiare për qytetarët paraplegjik dhe kujdestar të tyre, si edhe mbështetjen financiare për viktimat të dhunës seksuale të luftës. Për veteranët e luftës dhe kategoritë e dalë tjera nga lufta, është parapar mbështetje adekuate sipas dispozitave ligjore në fuqi. Në të njëjtën kohë, buxheti për kulturë, rinin dhe sportin është rritur me 36% dhe ndër tjera parashe edhe fillimin e ndërtimit të stadionit nacional të Kosovës. Deficiti buxhetor dhe borxhi publik. Deficiti përgjithshëm buxhetor për vitin 2018 pritet të jetë 112 milion euro, apo rreth 1,7% e brutoproduktit vendor, për të vazhduar me një ritëm të zvogluar deri në 1% në vitin 2020. Natyrisht se kur këtij deficiti i shtojmë edhe financimin përmes klauzulës për investime dhe nga mjetet AKP-s kemi një rritje të tij, por ekzekutimi i projekteve të parapara përmes këtij financimi do të bëhet vetëm pas marrjes së këtyre mjeteve. Rrjedhimisht ne parashohim një deficit të qëndrueshëm dhe me financim adekuat. Ky nivel i deficitit pritet të financohet me një kombinim të huamorës së brendshme dhe të jashtme. Niveli i huamorës pritet të ketë një rritje modeste, por që në asnjë mënyrë nuk rrezikon qëndrueshmërinë e borxhit tonë publik. Do të ketë rritje të borxhit të brendshëm të emituar përmes letra me vlerë, por që pjesa më e madhe do të jetë borxhi i jashtëm përmes kredive koncesionare. Deri në fund të periudhës planifikuese, stoku total i borxhit publik pritet jetë parafërsisht rreth 20% e GDP-s. Unë jam i vetëdijshëm se jo të gjitha kërkesat janë plotësuar tërësisht, por brenda mundësive reale besoj se ky është buxhet i arsyeshëm. Siç e përmend edhe në hyrje, ne kemi zhvilluar konsultime intensive me të gjitha institucionet dhe për aq sa është e mundur kemi akomoduar kërkesat të arsyeshme të gjitha institucioneve. Të nderuar deputet, unë sot pres në Kuvend që të ketë debat, të ketë propozime profesionale dhe ju siguroj që në mes dy leximeve të gjitha ato kërkesa, ato propozime, ato amendamente që kanë mundësi të akomodohen mbrana mundësive reale të buxhetit, ne si Ministri e Financave do të jemi në dispozicion të komisioneve dhe të Kuvendit. Faleminderit. Faleminderit, zotëri ministër. Tani, të nderuar deputet, pas prezantimit të projekt ligjit, hap debatin për diskutim në parim. Në ka kryetari i Komisionit Funksional për Buxhet dhe Financa, zotëri Lumir Abdigjiku. Faleminderit kryesues, do të jam shumë i shkurt. Projekt ligji i buxhetit të Republikës së Kosovës për vitin 2018 është proceduar në Kuvend në pajtim me ligjin për menaxhimin e financave publike dhe përgjegjësitë. Projekti buxheti përmban kornizën makrofiskale për vitin 2018-2020 që pasqyron të dhënat për rrjedhat makroekonomike aktuale, për treguesit makroekonomik dhe trendin e të hyrave dhe shpenzimeve si dhe ndikimet ekonomike në periudhën afatmesme. Përveç pjesës tekstuale, projekti ligji përmban dhe pjesën tabelare me të dhëna për të hyrat dhe shpenzimet e përgjithshme, sipas bërimeve dhe strukturës së tyre për vitin 2018 dhe parashikimet për 2 vitet në vazhdim. Komisioni për Buxhet dhe Financa ka shqyrtuar në parim projekt ligjin e buxhetit të Republikës së Kosovës për vitin 2018, ka vlerësuar se njëjti përmbush kushtet ligjore të ligjit për menaxhimin e financave publike dhe përgjegjësitë dhe me shumicë votash i ka rekomanduar Kuvendit miratimin e tij në parim. Ju faleminderit. Tani është radha e përfaqësuesve ose kryetarëve të grupeve parlamentare nga lëvizja vetëvendosje. Bisari Meri, kolegë deputet, që se kish pas mundësi grupet parlamentare me sjell LDK-ja e ka sjella dhe PDK-ja, radhën e diskutuesve.
Deputet Kuvendit Republikës Kosovës, të dashur qytetarë të Republikës Kosovës, draft buxheti për vitin 2018 fatkeqësisht, po them, nuk ndryshon asgjë në raport me buxhetin e vitit paraprak. Edhe vitin e kaluar, në momentin e dërgimit të draft buxhetit në parlament, flitej me optimizëm për projekcionet e rritjes ekonomike dhe promovohej atë botë me të madhe buxhetit 2 miliardësh, si e arritur kolosale e qeverisë. Më vonë me rishikim deri diku është korrigjuar kjo papërgjegjshmëri e qeverisë së kaluar. Dhe natyrisht nuk duhet të jesh ekspert i financave për ta kuptuar që edhe ky buxhet do ta ketë pak a shumë fatin e njëjtë me atë paraprak. Njësoj sikurse me buxhetin e vitit të kaluar, të hyrat e parashikuara janë të fryra dhe jo reale, kurse shpenzimet pritet të mbulohen nga borxhi. Deficiti buxhetor në buxhetin e kaluar ishte 300 milion euro, ndërkohë që në këtë buxhet është 277 milion euro. Ajo që vrehet në buxhetin e vitit 2018 është një matematik e thjeshtë e numrave, duke thjeshtësuar kështu në skajshmëri nevojën për analizë makroekonomike. Me një thjeshtësi të frekshme shifrat ekzistuese janë rritur me një përqindje të saktuar dhe atë në kategori të saktuara, por pa humbur kohë në krahasimin e këtyre modifikimeve me synimet afatgjata të vendit. Kështu për shembull, nëse e shohim projeksionin e të hyrave buxhetore, vrejmë se gati e gjithë rritja e projektuar është në tatimin e vlerë shtuar, të grumbulluar nga doganat dhe në detyrimet doganore, me çka rritet edhe më tej varësia buxhetore nga importi i madrave. Kjo përkundër synimit të stërdeklaruar për të përmirësuar këtë projekcion në favor të hyrave të grumbulluara brenda shtetit. Për më tepër se kaq, edhe kjo qeveri, sikur secila në mandatet paraprake, nuk parasheh fare rritje të prodhimit vendor për të zëvendësuar importet. Kështu, natyrisht se do të shtohej qarkullimi ekonomik i brendshëm, që do të shtonte vendet e punës e që do të arriste mirëqenien e fuqinë agregate blerëse të qytetarëve tonë. Kështu, do të mbanim më shumë para brenda ekonomisë sonë dhe do të arristim efektin zhvillimor të remitencave që vijnë nga jashtë. Por jo me këtë qeveri, dhe fatkeqësisht as me këtë qeveri. Edhe me këtë, sikur me të tjera, do të vazhdojmë të eksportojmë parat gatshme që na i sjell mërgata dhe kështu të kontribuojmë në rritjen e prodhimit industrial të vendeve tjera, kryesisht Serbisë dhe Maqedonisë, duke vazhduar ankthin ekonomik e social që mbretëron në vendin tonë tash e sa dekada. Në këtë buxhet po ashtu vrehet edhe një kthim i pashmangshëm të e famshmja klauzole investimeve dhe të ideja e futjes së duarve në mjetet e privatizimit. Ajo që po harrohet sërish është se ideja e klauzolës e investimeve dhe shfrytëzimit të mjeteve nga procesi i privatizimit ka qenë arsyeshmëria e mos respektimit të rregullës fiskale në këmbim të projekteve me ndikim të shprehur në rritjen ekonomike. Krejt çka kjo qeveri, e ngjashëm edhe me qeverinë e kaluar, ka nxjerrë nga kreativiteti është prap asfalti. Në fakt, mendojmë se në vetë dokumente për klauzolën e investimeve, mbase në mënyrë eksplicite do të duhet të ishte ndaluar përdorimi i kësaj klauzole për investime rrugore apo mirëmbajtje të tyre. Se sa real janë këto lloj buxhetesh, mjafton të shikohet zëri i shpenzimeve të financuara nga klauzola e investimeve. Qeveria e kaluar kishte buxhetuar 192 milion euro si investime kapitale e në realitet realizimi ishte vetëm 2 milion euro. Kësaj radhe qeveria që ka treguar pak më kujdesshme sepse ka buxhetuar pak më pak, pra 148 milion euro, e qëlloja nisë se sa do të jetë realizimi. Mbase me këtë kujdes ai arrin në 3 milion. Ajo që po ashtu vrehet është edhe mos harmonizimi komplet i orientimeve të politikave shpenzuese buxhetore me synimet afatmesme të qeverisë. Defekt ky që më shumë mund t'i atribuohet kaosit të përgjithshëm qeveritar në ndërtimin e një konsenzusi eventual mbi prioritizimin e këtyre synimeve. Më shumë se kaq, ky buxhet mund kuptohet si tendencë për akomodimin e kërkesave klienteliste të gjithë partnerëve të koalicionit qeverisës, numri i saktë të cilëve është vështirë të përcaktohet. Në këtë kontekst, duhet parë edhe trefishimin e menjëhershëm të deficitit buxhetor, nga 86 në 253 milion euro. Nuk do mend që fatura që do e paguajnë qytetarët për këtë mega qeveri dhe mega koalicion do të jetë shumë e kushtueshme. Megjithatë, ky buxhet i ka disa ndryshime. Tasëm, numri i stafit në institucionet qendrore, pra pa përfshirë komunat, është rritur për 1070 veta. Nuk do mend se gjithë ata ministra e zëvend ministra kanë nevojë edhe për staf shtesë, pra prej shoferëve te asistentet e te zyrtarët për fotokopje. Tjetër, ky është buxheti i parë në fakt që nuk parasheh asnjë cent të hyrë nga dividendat për një kohë gjatë. Ky vit duhet të shënohet si viti kur ky sistem i korruptuar i rënoi për tokë kompanitë publike. Në fund, duhet ta them që në variantin më optimist për këtë qeveri e më pesimistin për qytetarët që nënkupton mbijetesën e këtij koalicioni edhe për tej pranverës së vitit 2018,
atëherë do hasim sërish në një detyrim që shifrat e tanishme të korrigjohen në kufi të poshtëm nga mesi i kurikut të vitit të ardhshëm, siç ka ndodhur edhe me rishikimin e buxhetit vitit 2017. Lëvizja e vendosje është kundër këtij lloj buxhetimi, është kundër këtyre projeksioneve mashtruese për sa i përket zhvillimeve ekonomike në vend, dhe mendojmë që përfundimisht duhet ndalet kjo logjik qeverisëse e cila po e dëmton rënd potencialin ekonomik e që besa rrjedhimisht edhe mirëqenien për qytetarët e Republikës Kosovës. Prandaj ne do ta votojmë këtë buxhet kundër, sepse nuk mendojmë që ky buxhet i sjell kurfar të mirë Republikës Kosovës, ndërkohë që dëmet nga ky tashmë i kemi parë të përsëritura në për vite, siç i pa me 2017, me 2016 dhe në vitet e kaluara dhe qeveritë e kaluara. Ju falenderoj. Falenderit. Fjalën e ka zoti Naser Osmani. Po tash ama ke thonë me rend, se ke shkruar emrin tan. Zoti Hoti ka fjalën. Okej, po se ke cit këtu. Falenderit kryesuesi seancës, të nderuar kolegë deputet antar qeverisë. Grupi parlamentar i Lidhjes Demokratike të Kosovës e ka analizuar projektligjin e buxhetit për vitin 2018. Është për keqardhje që pas 3 viteve të përmirësimit të strukturës së buxhetit, me shumë më tepër investime kapitale, me program të qartë kursimeve, me planifikim buxhetor në funksion të objektivave zhvillimor që është vlerësuar nga Fondi Monetar dhe nga Komisioni Evropian, buxheti i vitit 2018 degradon dhe kthen situatën para vitit 2015, kur ka pasur një planifikim të dobët buxhetor, një strukturë jo adekuate të buxhetit, një planifikim buxhetor i udhëhequr krejtësisht me motive provinciale politike. Lëni të jap arsyet për këtë konstatim. E para, ky buxhet që na prezantohet sot nuk bëron dhe nuk ka lidhje me programin qeverisës 2017-2021. Ne kemi dëgjuar në fushat premtim për rritje ekonomike 8%. Në faqen 4 të programit qeverisës, rritja ekonomike thuhet se do të arrijë 7% në fund të mandatit të qeverisës. Ndërkaq në buxhet, rritja ekonomike parashihet 4.6 2018, 4.9 2019 dhe 5.3 në vitin 2020. Kur do të arrihet 7% apo 8% siç është premtuar? Unë ju garantoj që jo me këtë qeveri. Prandaj deklarimin në programin qeverisë 2017-2021 se buxheti do të adresojë prioritete strategjike është frazë boshe dhe është mashtrim. E dyta, kur është aprovuar buxheti i vitit 2017, dhjetor të vitit kaluar, deputet të PDK-s dhe të opozitës atëhershme e kanë kritikuar buxhetin 2 miliardë euro se bazohet në financim nga huamarrja dhe nga mjetet e AKP-s. Ai buxhet atëherë kishte mbështetjen e Fondit Monetar Ndërkombëtar. Tash Kuvendit të Kosovës i prezantohet një buxhet që përfshin këto burime të financimit. Kjo qasje këtyre deputetëve bën qartë se kundërshtimi atëhershëm ka qenë i rrejshëm dhe për motive politike. E treta, ky është buxheti me rritje më të vogël të tyrave që kemi pasur për shumë vite me radhë. Ju përkujtoj që buxhetet e qeverisë Mustafa kanë pasur rritje të tyrave mesatarisht 10% në baza vjetore. Ndërkaq me këtë buxhet për vitin 2018 rritja e tyrave është vetëm 6%. Lëni të jap një fakt tjetër për tyrat buxhetore. Gjatë mandatit të qeverisë Mustafa, tyrat tatimore janë rritur afër 400 milion euro, krahasuar me gjendjen e trashëguar në vitin 2014, që është një rritje prej 30%. Ndërkaq kjo qeveri në 3 vitet e ardhshme do të rrisë tyrat tek në vitin 2020 vetëm me 17% me krahasuar me gjendjen që po e trashëgon. Në qeverinë Mustafa, tyrat nga tantiem të patën rritur 22% për shkak të menaxhimit më të mirë. Në këtë qeveri kemi 0% rritje të tyrave nga ky burim. Dhe kjo është natyrshme me çastin për falje të borxheve pas një bazë ligjore që po aplikon kjo qeveri. Ky nuk është planifikim dhe menaxhim i duhur buxhetor për cilin ka nevojë Kosova. Arsyeja 4. Ky buxhet dëmton bizneset dhe investimet që do të ndodhin në ekonomi. Ju informoj se norma reale e investimeve në ekonomi deri në vitin 2014 ka qenë negative me minus 5%. Gjatë qeverisë Mustafa e kemi rritur në 11% 2015, 10% 2016 dhe 13.9% në 2017. Ndërkaq kjo qeveri me këtë buxhet bën që trendi i rritjes së investimeve të përgjysmohet vetëm në 5.6% në 2018. Edhe në vitin 2020 nuk arrihet norma e rritjes së investimeve që kemi pas si vjet.
Me këtë lloj buxheti është e natyrshme që norma rritjes së eksporteve të përgjithësohet gjithashtu, nga 5.4% sa është si vjet në 2.5% në vitin e ardhshëm. Edhe në vitin 2020, norma rritjes së eksporteve nuk e kalon normën e rritjes së eksporteve që është si vjet. Kështu maten në fakt efektet e këtij buxheti. Tek shpenzimet, këtu shpërfaqen të gjitha dobësitë e këtij buxheti. Shpërfaqet mungesa e guximit profesional për të planifikuar objektiva ambicioze por që janë të realizueshme. Por mbi gjitha shpërfaqet mungesa e vizionit se ka do ta orientojmë ekonominë dhe shoqërinë kosovare në vitet që vijnë. Për informim të deputetëve dhe të qytetarëve, qeveria e kaluar i ka rritur kryesisht shpenzimet kapitale për 521 milion euro krahasuar me gjendjen e trashëguar në vitin 2014, që është një rritje prej 35%. Dhe kjo është arritur duke përmirësuar strukturën e buxhetit, më shumë investime kapitale, duke mos e rritur ngarkesën tatimore për qytetarë dhe për biznese. Kjo qeveri vitin e ardhshëm rrit shpenzimet vetëm për 4%. Me 2020 shpenzimet rriten me 14% krahasuar me vitin 2017. Tek investimet kapitale, me 2018 këto do të jenë më të vogla se sa që janë si vjet. Dhe kështu do të përkeqësohet struktura e buxhetit. Pjesëmarrja e investimeve kapitale në shpenzimet totale buxhetore do të bie nga 36 sa është si vjet në 32%. Plot projekte kapitale nuk janë kapitale për nga natyra. Për shembull, projekti i inventarizimit të tokave bujqësore në Ministrinë e Bujqësisë në kuadër të Institutit Bujqësor me kod 15522. Tek shpenzimet për paga, ju informoj se në qeverinë Mustafa e kemi kriju bazën ligjore për rritje vjetore të pagave nga janari vitit 2018 përmes rregullës, në përputhje me normën e rritjes ekonomike. Në vitin 2017, rritja ekonomike pritet të jetë 4.3%, 2018 sipas qeverisë 4.6%. Por kjo qeveri po shkel këtë ligj, sepse në këtë buxhet pagat nuk mund të rriten as me 4%. Rritja buxhetit për paga nga 572 milion në 589 milion është 17 milion apo 2.9%. Por me tepër, në buxhetin e vitit 2018 është për apo rritje punësimit në sektorin publik për 1050 punësuar. Me një pagë mesatare duke përfshi tatimet, kontributet pensionale etj. Rreth 550 euro, janë 7 milionë euro që do shkojnë vetëm për punësim të ri. Pra mbesin 10 milionë euro për rritjet pagë, prandaj nuk ka mundësi që të ketë rritjet pagëve ashtu siç kërkohet me gjithë. Prandaj po shkelet ligji në këtë rast. Të nderuar deputet, duhet ta dinë taksapaguesit kosovar se vetëm punësimi i rreth 70 zëvendësministrave do të kushtoj rreth 3.5 milion euro. Llogaritini vetë këtë. 70 zëvendësministra me nga 3 veta staf për cilë secili me vetur dhe shpenzime të reprezentacionit. Për ilustrim, për sigurime shëndetësore, qeveria ka ndarë një kontingjencë për 3 milion euro, që është më pak se kostoja e zëvendësministrave. Tek shpenzimet për mandra dhe shërbime, kjo qeveri tash e kthen praktikën e qeverive deri në vitin 2014. Nuk ka në buxhet asnjë plan të kursimeve. Dhe kjo fjalë as që zihet në gojë në gjithë dokumentin e buxhetit. Buxheti për mandra dhe shërbime është rritur me 17% dhe askund nuk arsyetohet kjo çështje. Në qeverinë Mustafa ne kemi pas një plan të qartë të kursimeve për mandra dhe shërbime. Tek subvencionet, ato rritën ndjeshëm, por jo për bujqësi, që ka qenë premtim elektoral, duke ju thënë në veçandi vreshtarëve, kryetari i IPDK-s se do i rritën në 1.500 euro, kryetari i AK-s se do rritën në 1.250 euro, dhe njerëzit ishin dilema se a do jetë rritja 1.500 apo 1.250 euro për hektar, ndërkaq me këto subvencione që janë planifikuar nuk do të ketë rritje të subvencioneve në bujqësi. Do të rritën skemat e veteranëve të luftës në 73 milionë, edhe pse në buxhet ministri ka para pa vetëm 58 milion, por me këtë numër ekzistues të veteranëve të luftës, kjo skemë do të shkojë në 58 milion. Dhe kjo skemë në fakt e absorbon edhe mjetet që i patëm nda për pensionimin e parakohshëm të policisë, cilat tash nuk figurojnë fare në buxhet. Premtimet për pagesë të pensioneve të viktimeve të dhunës seksuale gjatë luftës mbesin vetëm mashtrim. Janë vetëm 1 milion euro para këtë kategori. Me një llogaritje thjesht del që jo më shumë se 300 persona mund të paguhen nga kjo kategori. Të nderuar deputet,
ekziston një problem shumë i madh në këtë buxhet që mund të prodhoj pasoja ligjore dhe ta dëmtoj buxhetin në të ardhmen përmes vendimeve gjyqësore. Duhet jetë e qartë për të gjithë se buxheti ka historik. Nuk mund bëhen prerje siç është bërë në këtë buxhet. Nuk mund përdor buxheti i Kosovës për të financuar interesat ngushta elektorale të partive në pushtet. Është shqetësues tendenca për të orientuar buxhetin komune të saktuara që qeverisin nga partitë në pushtet. Me këtë buxhet janë hequr projektet ose është shkurtuar buxheti për projektet e nisura në 2 vitet e fundit nga komunat përmes mjeteve të ministrive të linjës bazuar në memorandumet e bashkëpunimit. Për shembull, në rastin e PS janë hequr komplet projektet me memorandumet të bashkëpunimit. Një kontratë në nënshkruar 1 milion euro është buxhetuar vetëm 100.000 euro tash në buxhet. E njëjta situatë është edhe në plot komuna tjera, si në Vitin, Podjev dhe në komuna tjera në kënd Kosovës. Ata që po fusin duart në buxhet në këtë mënyrë, ta dinë se po bën shkeljet ligjit dhe mund ta dëmtojnë buxhetin të ardhmen përmes vendimeve gjyqësore, duke qenë se janë kriju obligime ligjore nga kontratat e nënshkruara. Ne kërkojmë që të gjitha ato memorandume të nënshkruara bazuar në ligjin e buxhetit të vitit 2017 të reflektohen plotësisht në buxhetin e vitit 2018. Për më tepër, unë moj me të dhanë edhe 2 minuta, kështu po rregulloria, ti pishet tjetë, ju po i shefni që shflasin tjertë. Po s'po dunem ja dhonë, sepse ka shumë tjerë këtu që lypin që shtu si këm ja vazhdu. Ju jeni 20 e sa deputet, munim se cili min da detyrat edhe që ka që është ke punë. Ha? Po s'qa ka me bonë në emën të grupit. Jo, e kitë kufizu me 10 minuta. Se cili njeri që tu ke përfshi... Jo, deputet jeti, s'mun është ashtë. Jo. 2 minuta, Abdullah, vazhdo, nëse ki diska të kamet po a thonë, po s'muj ma shumë. Faleminderit, kryesus. Ne do t'i bëjmë gjithë ato amandamente për të siguruar që memorandumet e bashkëpunimit me komunat të reflektohen në buxhet. Në fushën e drejtësisë, më lejoni të theksojnë Këshillin Gjyqësor dhe të prokurorial. Punësimi i ri është vetëm 260 persona, jo 600 persona, siç është specifikuar në faqen 16 në dokumentin përcjellës. Në shëndetësi, projekti i sigurimeve shëndetësore është hequr tërësisht. Nuk mund të pretendojmë që të ofrojmë shërbime shëndetësore kualitative pa filluar këtë projekt. Në arsim, po kthehet praktika e njëjtë. Janë planifikuar 9 shkolla të reja që nuk përfundojnë as në vitin 2020. Për shpronësime është zvogëluar buxheti nga 30 në 18 milion euro. Do mbesin plot obligimet qytetare për shpronësime në autostradë dhe në projekte tjera të pamundshme që t'ju kryen obligimet atyre qytetarëve. Janë 2 ministri të reja që po krijojnë obligime për buxhetin e Kosovës. Ministria për Inovacion dhe Dërmarrësi që do t'ju kushtoj qytetarëve të Kosovës 10 milion euro, me 52 zyrtar, me 7 milion euro vetëm subvencione që do ndahen bazë të vendimit të ministrit në diskrecionin e tij. Ministria e Zhvillimit Rajonal që është duke u kriju një precedent i rrezikshëm me 4.1 milion euro, me 54 të punësuar, me 2 milion euro për program të zhvillimit rajonal që nuk është e qartë se si do të shpenzoj. Askush nuk e di se çfarë do punoj ky ministër dhe zyrtarët e tij, ashtu sikur edhe ministri prak për inovacion dhe ndërmarrësi. Ne kemi evituar çfarë do rajonalizimi të Kosovës në të kaluar, ndërkaq tash kjo qeveri po na kthen prapë. Rezerva buxhetore është planifikuar 4.8 milion euro. Ju informoj që vetëm 2 muajt e fundit kryeministri dhe qeveria kanë dhënë 2.5 milion euro për vendime që nuk janë përputhje me ligjin për menaxhimin e financave publike. Të nderuar deputet, unë informoj grupi jon parlamentare kryeson komisionin do të kujdesemi që Faleminderit, zonja Safeta Dërgjona e ka fjalën. Me kont marë. Faleminderit nën kryetar, nderuar i kryeministër, të nderuar anëtarë të kabinetit qeveritar, nderuar ministri i financave.
Të nderuar kolegë deputet. Kjo është një rregull që opozita kur del në foltore e ka si qëllim të vetin të kundërshton me apo pa argumente politike, me apo pa argumente të shifrave, vetëm sa për të kundërshtuar. Kjo që ndëgjova kryetarin e grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës është më shumë se sa naivitet, sikur donte të largohej nga llogaridhënia, pasi deri para 2-3 muajve ka vendosur se ku do t'i shpenzojnë mjetet, si do t'i shpenzojnë, çfarë mjetet të ndajnë, si t'i planifikojnë, si t'i shpenzojnë. Vetë ka menaxhuar me buxhetin e Republikës së Kosovës, edhe kryetari i grupit parlamentar të LDK-s e din që ka bërë një planifikim jo të mbështetur në realitetin, ka pas shifra fiktive në buxhet, sepse po shkon viti 2017 dhe asnjëherë nuk është investuar në emër të AKP-s, prej AKP-s që kanë qenë të planifikuar në buxhet, por njëkohësisht nuk janë realizuar as mjetet për klauzulën e investimeve, që për fat keq projektligjet kanë qenë të pamiratuara, marrëveshje të paratifikuara në Kuvend. Të nderuar deputet, grupi parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës e ka analizuar buxhetin dhe ka ardhur në përfundim që ky është një buxhet i ndërtuar mbi shifra reale të të ardhrave dhe shpenzimeve, është bazë për realizimin e objektivave që qeveria ja ka vu vetës për forcimin e shtetit dhe për integrimin evropian. Ky projekt buxhet hap mundësi shumë të mëdha për të bërë shumë më tepër për zhvillimin ekonomik dhe hapjen e mundësive për një jetë më të mirë të qytetarëve tanë. Projekt buxheti ruan nivelin e ulët të deficitit prej 1.7% të brutoproduktit vendor, ruan balancën bankare prej 4.5%, siguron rritjen ekonomike prej 4.6%, por njëkohësisht është i planifikuar edhe një borxh publik prej 14% që është i pranueshëm, rrit rrogat e të punësuarve, trajton kategoritë ndjeshme të shoqërisë tonë dhe ruan nivelin e lartë të investimeve kapitale. Janë këto shifra reale të buxhetit, të cilat sigurojnë stabilitet makrofiskal dhe një bazë të mirë për zhvillimin ekonomik dhe realizimin e objektivave programore të qeverisë. Është pozitiv fakti se buxheti i vitit 2018 është buxhet i rritjes ekonomike dhe se burim kryesor që gjeneron rritje parashikohet të jetë rritja e konsumit, investimet dhe eksporti. Po ashtu niveli i lartë i investimeve publike prej 10.2% të brutoproduktit vendor pritet të jetë një faktor i rëndësishëm i cili do të jap efektet e veta në rritjen ekonomike. Shifrat në brendin e buxhetit adresojnë objektivat që qeveria ja ka vu vetës me platformën qeverisëse për qeverisje të mirë, sundim të ligjit, zhvillim ekonomik, punësim dhe integrim evropian. Treguesit makroekonomik verifikojnë se buxheti është i planifikuar me realizëm, por edhe me përgjegjësi. Të hyrat e përgjithshme të buxhetit janë planifikuar të jenë 6.3% më shumë se në vitin 2017, me vlerën 1.829 milion euro, që kapin nivelin 27.6% të brutoproduktit vendor. Është për të vlerësuar që rritja të hyrave parashihet të bëhet nga nxitja e formalizimit të ekonomisë, lehtësimeve për sektorin e prodhimit, rritjen e efikasitetit në mbledhjen e të hyrave, jo duke rënduar biznesin, por duke krijuar mundësi për një lehtësim sistematik përmes politikës efikase tatimore. Të hyrat tatimore direkte dhe indirekte përbëjnë 89% të hyrave të përgjithshme që marrin pjesë me 24.2% të brutoproduktit vendor, kurse të hyrat tatimore dhe të hyrat vetanake marrin pjesë me 3% të brutoproduktit vendor. Pjesa më e madhe të hyrave buxhetore planifikohet të sigurohet nga dogana 1.175 milion euro, që janë 6% më shumë se në këtë vit, 17.6% si pjesëmarrje e brutoproduktit vendor. Të hyrat që sigurohen nga tatimi mbi vlerën e shtuar janë 616 milion euro, apo 9% më shumë se në këtë vit. Nga akciza janë planifikuar të mjetet prej 446 milion euro, ose 5.7% më shumë se këtë vit, kurse të hyrat nga detyrimet doganore kanë rënje për 4.3% krahasuar me vitin 2017.
Buxheti bazohet edhe në të hyrat e brendshme që kanë vlerë 446 milion euro, që janë planifikuar 4.5% më shumë se në vitin 2017, pjesëmarrja të cilave në të ardhurat të gjithëmbashme është 24.3%. Të hyrat e brendshme janë baza themelore ku duhet të bazohet dhe të fokusohet qeveria, që përmes reformave dhe politikave të mirëfillta të rritë dhe me tutje këto të hyra që janë baza kryesore për buxhet të qëndrueshëm në mënyrë që të ikim të hyrave nga dogana dhe të largohemi nga praktika e së kaluarës për fryrje artificiale të shifrave buxhetore. Edhe pse këto shifra janë optimiste, ne kërkojmë edhe më shumë nga qeveria, sepse kemi nevojë edhe për më shumë rritje ekonomike, që do të ketë impakt në rritjen e punësimit dhe në përmirësimin e cilësisë së jetës në vendin tonë. Të nderuar deputet, në projekt buxheti në vitin 2018 janë parapar 2 miliardë 82 milion euro, apo 31.1 si pjesëmarrje brutoproduktit vendor për t'i adresuar prioritetet qeveritare. Mjetet e parapara për shpenzimet e buxhetore janë planifikuar në shifra reale, përkundër planifikimit të vitit të kaluar, që buxheti ishte i bazuar në shifra të parealizueshme. Tani e kemi në miratim projekt të ligjin për Agjencionin Kosovar të Privatizimit, i cili mundson realizimin e mjeteve të parapara në buxhet për 86 milion eurove, dhe janë miratuar marrëveshjet për projektet që do të realizohen përmes klauzolës së investimeve, që janë parapar 62 milion euro, projekte këto që kanë të bëjnë me rehabilitimin e rrugëve rajonale, me ndërtimin e impjantit të ujrave të zeza në Prishtinë, rehabilitimin e lidhjes hekurudhore Prishtinë-Hanje-Lezit, sigurimi i ujrave dhe mbrojtja e kanaleve, projekti për konkurrëshmëri dhe gatishmëri për eksport, ku përmes këtij projekti po fillohet të mbështetet sektori privat, si dhe ndërmarrjet e vogla dhe të mesme që do të jap efekte në zhvillimin ekonomik të vendit. 33% e shpenzimeve të përgjithshme nga 687 milion eurove që janë parapar për investime kapitale për të mbështetur sektoret kyç të ekonomisë. Nga shpenzimet e parapara për investime kapitale në infrastrukturën rrugore janë planifikuar 34.6% të mjeteve, ku ndërtohen rrugët që konsiderohen me prioritet nacional, siç janë ato në drejtim të Shkupit, në drejtim të Mitrovicës, Drenasit, Skënderajt, në drejtim të Gjilanit, të Pejes, rruga Deçan Plav që ka filluar të ndërtohet vite më parë, që në vitin 2013 janë planifikuar mjetet e para, por që nuk vazhdoi më tutje në mungesë të fondesh dhe tani po fillon investimi edhe në këtë rrugë që besoj që do të ketë efekte shumë pozitive për Kosovën. Në përmirësimin e infrastrukturës në arsim, në shëndetësi, në ujësjellës dhe në përpunimin e ujrave të zeza, në projektin e rëndësishëm në kulturë dhe sport, për bujqësi, për përmirësimin e infrastrukturës në të gjitha komunat tona, janë parapar mjete kapitale prej 449 milion euro, apo 65.4% të mjeteve të parapara për investime kapitale. 66% të shpenzimeve buxhetore, apo 1 miliardë 383 milion euro janë planifikuar për shpenzime rrjedhëse, ku për herë të parë pas 4 vitesh është planifikuar rritja e pagave, ku do të përfitojnë të gjithë të punësuarit të cilët janë të planifikuar në buxhetin e vitit 2018. Për herë të parë, pas 19 viteve pas luftës, fillon të paguhet një kategori e ndjeshme shoqërisë sonë, gratë viktimat të dhunës seksuale gjatë luftës, që ishte parapar me ligjin e miratuar në mars të vitit 2014, po që është shumë e pakuptueshme pse nuk implementohen një ligj i tillë, si dhe do të përfitojnë të gjitha familjet të cilat marrin ndihmë sociale nga shteti, që do t'i marrin me rritje prej 20%. Në buxhetin e vitit 2018 është arritur që të rritet edhe granti i përgjithshëm për komunat, granti për arsim, granti për shëndetësi, dhe nisur nga ajo që rritja e buxhetit në sektorin e drejtësisë është për 13%, në sektorin e shëndetësisë për 30% në nivelin qendror dhe në nivelin lokal, në sektorin e arsimit për 26% në nivelin qendror dhe lokal, rritja e buxhetit për infrastrukturë dhe konkurrueshmëri për 32.8%, ku do të përfitojnë bizneset e vogla dhe të mesme, investimi me prioritet në bujqësi, ku është bërë rritja për 9%, duke vlerësuar si një sektor me ndikim të fuqishëm në rritjen ekonomike, si dhe rritja për qeverisjen e mirë të mjeteve. Rritja e mjeteve për qeverisjen e mirë për 10% është një mesazh
i besueshëm se buxheti i vitit 2018 ka filluar të planifikohet për prioritetet që ndikojnë në zhvillimin ekonomik dhe në mirëqenien e qytetarëve që ka qenë 2 minuta dhe ty po të jep, 2 veç. Pra një buxhet i tillë është buxhet i besueshëm dhe buxheti i vitit 2018 ka filluar të planifikohet për prioritetet të cilat ne faktikisht e kemi ngritur si çështje për të planifikuar në këto sektor kryesor të cilët kanë efekte në zhvillimin ekonomik. Prandaj ne si grup parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës do ta përkrahim projekt buxhetin për vitin 2018 duke votuar për, me kërkesën drejtuar qeverisë që të ketë një përdorim efikas dhe eficient të mjeteve të taks paguesve në mënyrë që të arrijnë objektivat që Kosova ja ka vu vetës në rrugtimin drejt Bashkimit Evropian. Kontributin ton të më të tjeshëm do ta japim gjatë plotësim ndryshimit gjatë punës tonë në Komisionin për Buxhet dhe Financa, ku do të kemi mundësi të bëjmë edhe ndonjë përmirësim eventual në rast se ka nevojë. Faleminderit shumë. Faleminderit, grupi parlamentar i AK-s, kush e ka fjalën? Zoti Kuqi ka fjalën. Bënë një listë radhëtni. Faleminderit, kryesues. Grupi ynë parlamentar, duke ditur se procesi përgatitjes së buxhetit të Kosovës ka filluar qysh në fillim të vitit 2017 përmes qarkurave buxhetore, pastaj propozime për prioritet të shpenzimeve dhe tavaneve buxhetore deri në qershor të këtij viti, si dhe propozime të shpenzimeve nga ana e organizatave buxhetore deri me 31 tetor 2017. Të vëdishëm që përgatitja e buxhetit për vitin 2018 është një zinxhir i aktiviteteve që përfshin periudhën shkurt 31 tetor 2017. Si dhe Ministria aktuale dhe Ministri Hamza është dashur pothuajse në të njëjtën kohë të përgatis edhe buxhetin e rishikuar 2017, një rishikim i vonuar. Ne do ta votojmë projekt ligjin për buxhetin e vitit 2018 në lexim të parë, duke i lënë hapësirë që deputetët tanë të japin kontributin e vet me propozimet e tyre deri në lexim të dytë. Po ashtu, ne jemi mirënjohës ministrit Hamza dhe stafit të tij për punën e tyre në këtë ambient të cekur më lart. Dhe besojmë që buxheti i vitit 2019 të jetë edhe më shumë në harmoni dhe në funksion të programit qeverisës së kryeministrit. Njëkohësisht, vlerësimi ynë është se buxheti i Kosovës për vitin 2018 është në vazhdën e buxheteve konservative, por që ndjekin praktikat e matura në planifikimin e të hyrave të përgjithshme. Këtë buxhet e veçojnë parametrat e parashikuar makroekonomik me bazë të fortë të planifikimit, si rritja reale e bruto produktit vendor prej 4.6% në krahasim me vitin 2017 dhe rritje nominale të ekonomisë mbi 6%. Po ashtu, krijimi 20.000 vendeve të reja të punës vetëm për vitin 2018. Sa i përket të hyrave të planifikuara, ato janë të planifikuara me shkallë të rritjes prej 6.3%, krahasu me vitin paraprak. Edhe atë jo duke i rritur taksat dhe bazën tatimore, por duke i zvogluar ato. Shpenzimet e planifikuara rezultojnë më shumë në funksion të marrëveshjeve paraprake si projektet 2 apo 3 vjeçare veç të kontraktuara. Është fjala tek investimet kapitale. Po ashtu, ato janë brenda kornizës afatmesme 2017-2018-2019. Edhe njëherë, ne do të votojmë në lexim të parë projekt ligjin për buxhetin e Republikës së Kosovës për vitin 2018. Ju falenderit. Falenderit, zonja Bonti që ka fjalën. Zahvaljujem, predsjedavajući. Zakon o nacrtu budžeta za 2018. godinu naizgled je tehnički dobro pripremljen. Planiranje budžeta bazirano je na realnim ciframa, bazirajući se na prihode i rashode.
Poslanička grupa Srpska lista ima neke primjedbe na predloženi budžet, a te primjedbe se odnose na ministarstva koja u svojim planovima i raspodeli budžeta nisu uvrstili u nuk kanë marrë parasysh asnjë komunë e cila ka shumicën serbe. Këtë mund të shohim te investimet kapitale, kur kemi të bëjmë me Ministrinë e Shëndetësisë. Për vitin 2018, kjo ministri nuk e ka asnjë projekt i cili ka të bëjmë me komunat ku jeton shumica serbe. Grupi parlamentar Lista Serbe, Vrejtjet, do të jep gjatë punës së komisionit, ndërsa sot ne e miratojmë projekt ligjin për buxhetin për vitin 2018. Ju faleminderit. Nisma, kush e don fjalën? Po. Faleminderit i nderuar kryesues, i nderuar zëvendës kryeministër, i nderuar kabinet qeveritar, të nderuar deputet. Projekt buxheti paraqitur për vitin 2018 nga Ministri Hamza paraqet një strukturë të mirë, një brenda kuadrit ligjor, është brenda shifrave reale si në fazën e planifikimit të hyra, po ashtu në fazën e shpenzimeve dhe garanton një ecje dhe një zhvillim stabil dhe një gjendje fiskale të stabilizuar. Mbështetja të cilën për mos mulshuar në ato që i thanë parafolësit, sepse është krejtësisht reale dhe natyrshme që ky projekt buxhet të parashihet nga pozicione dhe të vlerësohet në bazë të pozicione ku gjendemi dhe nuk kemi, dhe është krejtësisht normale që opozita të mbajë një qëndrim çfarë deklaroi deri më tani, por ne bëjmë thirrje që ajo të bëhet pjesë konstruktive që brenda dy lexime të ofrojë të gjitha ato vërejtje që i ka dhe sigurisht që qeveria do t'i merr për bazë, do të jetë në funksion të një interesi të përgjithshëm. Ajo që do të vlerësoj tani është mbështetja e cila ofrohet në rritjen e grande për komuna, në fushën e shëndetësisë, në fushën e arsimit dhe në fushën e mbrojtjes dhe të sigurisë publike, e në Ministrinë e Drejtësisë, e cila mendoj që duke shtuar kapacitetet shtesë në sistemin e drejtësisë, neve do të na hap një mundësi që të shkojmë drejt stabilizimit dhe funksionimit të shtetit të së drejtës. Mundësia e 690 pozitave të reja brenda kuadrit të Këshillit Gjyqësor, Këshillit Prokurorial, mendoj që do të rrisin kapacitetet operacionale dhe efikasitetin e punës në sistemin e drejtësisë, i cili do të garanton të gjitha mundësinë e largimit të pengesave deri në luftimin e informalitetit, i cili është i konstatuar në mos 30% do të hapen perspektivë të re. Po ashtu e vlerësoj shumë këtë projekt buxhet në ruajtjen e realizimit të kontratave të bartura nga qeveritë e kaluara. Mendoj se këto janë kontrata të kontraktuara dhe duhet të realizohen dhe sigurisht që kjo ka penguar në hartimin e prioriteteve të reja, të cilat do të garantojnë një zhvillim me dinamik dhe një dinamik të shtuar, por urojmë që brenda vitit 2018 disa kontrata, disa projekte të cilat kanë metur të zvëraritura me vite të tëra të realizohen dhe për vitin 2018 kjo qeveri të hartoj prioritetet të reja të cilat do të garantojnë një zhvillim dhe rritje të punësimit. Është për të përshëndetur edhe mbështetja garantuar e skemave sociale dhe kategorive të dalura nga luftat sipas ligjeve në fuqi dhe ne gjatë dy lexime grupi parlamentar të Nisma do të kontribuojë në amendamentim të përmirësimit të disa projekteve dhe do ta mbështesim në lexim të parë plotësisht këtë projekt buxhet të paraqitur nga qeveria. Ju faleminderit. Faleminderit. 6 plusit, cili e doni? Zoti Damka ka fjalën. Faleminderit. Faleminderit. I përshëndes të gjithë të pranishmit. Ne si grup parlamentar 6+ e kemi analizuar projekt ligjit, projekt buxhetin për vitin 2018 dhe sipas të dhënave ne kemi pas se buxheti i Kosovës do të jetë në rritje në vitin e ardhshëm. Gjithashtu kemi parë se buxheti planifikuar për vitin e 2018 është për afërsisht 2 miliardë euro dhe se me këtë projekt gjithë struktura ekonomike mbështetet në tregti dhe të hyrat nga doganat.
Gjithashtu, tre sektor primar të cilët janë arsimimi, shëndetësia dhe gjyqësia janë dhe shuma është rritur për 27%. Të implementojnë planet e tyre. Gjithashtu, besojmë se në 6 muajt ardhshëm mund të paraqesim disa parregullsi. Sa i përket komuniteteve, ne mendojmë se ky buxhet duhet të jetë unik dhe të jetë i njëjtë për të gjitha komunitetet. Ne këtë kemi përsëritur shumë herë, por nuk i di se a kemi marrë përgjigje pozitive. Sepse mendojmë se ky buxhet përdoret vetëm nga komuniteti serb. Në 2 vitet e fundit ne jemi angazhuar që këtë padrejtësi ta eliminojmë, por mendojmë se në këtë drejtim nuk është arritur kurrë gjë konkrete. Dëshiroj të theksoj se ne presim nga kryeministri dhe ministri i financave që ta bëjnë një hap përpara dhe që të mundësojnë që çdo kush të ketë mundësi të njëjta të përdorimit të buxhetit. Ne konsultim me Ministrin për Finance, ai na paraqiti dhe na tha se në Ministrinë për çështje sociale buxheti nga 1 milion euro i cili është dedikuar për nevojat e komuniteteve, sidomos në lëmin e investimeve. Kjo shumë nuk na i përmbosh nevojat, por mendojmë se me kalimin e kohës do të shkojmë një hap përpara. Unë mendoj se buxheti duhet të jetë i ndarë për secilin komunitet veç e veç. Ne gjithashtu do të japim një propozim që në Ministrinë për Arsim të kemi ministrit e ndara për komunitete dhe që problemet tona, për të zgjedhur problemet e tona, mendoj se duhet të kemi buxhetin e ndarë. Ne si komunitet tork i Kosovës paraqesim dhe thojmë se implementimi i projekteve të cilët kanë të bëjnë me qendër në qendrat kulturore do të vazhdojmë dhe më tutje. Qendra jonë kryesore do të jetë Mamusha dhe gjithashtu mendojmë se sistemi i sjellësit në Mamush do të rritet me buxhet. Ne si grup e mbështesim buxhetin për vitin e 2018 dhe të gjitha vërejtjet tona do t'i përqesim gjatë punës së komisionit. Duhet të specifikohet sipas nenit cili ka qenë figuru deri në 2016 edhe 2017, ku ndahet edhe ku specifikohet riprogramimi sipas kategorive për secili komunitet veçantë. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka zonja Haxhiu.
Faleminderit shumë. Së pari, projekt buxheti është ndër ligjet që është ndër ligji më i rëndësishëm i një vendi dhe sigurisht që Zoti Haradinaj si kryeministër i vendit do duhet të ishte këtu për dëgjuar shqetësimet dhe diskutimet e deputetëve të Kuvendit. Mirë, po sigurisht edhe kjo qasje tregon sa janë të përgjegjshëm karshi deputetëve, por edhe karshi qytetarëve të Republikës Kosovës. Sa i përket projekt buxhetit për vitin 2018, tashmë është bërë praktik që edhe komisionet parlamentare të shqyrtojnë buxhetin, pra nuk i përket vetëm komisionit për buxhet, por edhe komisionet tjera varësisht prej fushave që mbulojnë. Dhe në këtë drejtim edhe Komisioni për Legjislacion para 3 javëve ka organizuar dëgjim publik me institucionet e drejtësisë dhe ato institucione që bien në fushveprimtarinë e Komisionit për Legjislacion. Dhe me thënë drejtën janë të shumta kërkesat që këto institucione i kanë adresuar në Komisionin për Legjislacion, kërkesa këto që qeveria do me thonë i ka ignoruar. Dhe sigurisht që Komisioni për Legjislacion duhet ta bëj punën këtë drejtim, pra që në bashkëpunim edhe Komisionin për Buxhet dhe Financat i adresoj kërkesat e institucioneve të drejtësisë. Tashmë i kemi gati kërkesat tona dhe nesër në mbledhjen e Komisionit të gjitha këto do të adresohen. Jo rallëherë madje duhet me thënë që në vazhdimsi ne kemi dëgjuar kryeministra, përfshirë edhe kryeministrin aktual, por edhe ministrat e drejtësisë, përfshirë po ashtu edhe ministrin aktual Abelar Tahiri, teksa flasin për sundimin e ligjit, për fuqizimin e institucioneve të drejtësisë, luftën ndaj krimit organizuar dhe korrupsionit, dhe sigurisht që për të kuptuar se sa është serioze një qeveri për ta forcuar sistemin e drejtësisë, sigurisht që duhet parë edhe buxhetin që i është ndarë sistemi i drejtësisë. Dhe mendoj që qeveria Haradinaj, pavarësisht deklaratave publike, nuk do të ketë qasje ndryshe nga qeveritë e kaluara në raport me sistemin e drejtësisë, sepse për çështje tjera dhe për fusha tjera do të flasin deputetët televizijës vetëvendosje, unë po ndalem vetëm te sistemi i drejtësisë. Pra, edhe në buxhet, sikurse edhe në program qeverisës që do ta diskutojmë në një seancë tjetër, shihet që është një vazhdimsi e qeverisjeve të kaluara. Do më thënë një farë lloj lejimi i degradimit të institucioneve të drejtësisë dhe nuk e di se apo i përshtatet qeverive që qëllimisht ta degradojnë sistemin e drejtësisë në mënyrë që ta kenë më të kontrollueshëm, sepse kështu është faktuar realisht, sa më i dobët financiarisht, qaq më i kontrollueshëm dhe mund i paanshëm ose në fakt i anshëm bëhet sistemi i drejtësisë kur nuk ka dhe buxhet. E kam thënë pra edhe më parë në seancat e kaluara, por përsëris prapë që nëse një qeveri është e interesuar që ta forcojë sistemin e drejtësisë, atëherë kjo së pari duhet reflektuar në buxhet. Këtu thuhet që buxheti është afër, do të thonë 2 miliardë, u tha edhe nga zoti Haradinaj, ndërsa për sistemin e drejtësisë janë ndarë pak më shumë se 30 milion euro. Pak më shumë se 30 milion euro, kjo është tepër pak, as 2% i totalit buxhetor. Vetëm vendet e rajonit ndajnë buxhet për sistemin e drejtësisë diku 4 apo 5% të totalit buxhetor, dhe këtu hyjnë Këshilli Gjyqësor i Kosovës, Këshilli Prokurorial, Agjencia për Ndihmë Juridike Falas, Agjencioni kundër korrupsionit, Akademia e Drejtësisë dhe një sërt institucionesh dhe agjencionesh tjera që mbulojnë këtë fushë. Të gjithë sot jemi dëshmitar të asaj se sa shumë kemi probleme me sistemin e drejtësisë. Jo vetëm se thot vetëvendosje, shoqëria civile, por kjo evidentohet edhe në raportet vendore dhe ndërkombëtare. Dhe unë sot këtu s'po dua të flas për kapjen e sistemit drejtësisë, sepse do të kemi mundësi me diskutu në një seancë tjetër, dhe si pasojë kapjes së këtij sistemi sot Albini është në paraburgim, Donika është në paraburgim për veprime politike, Frashëri është po ashtu deputet në paraburgim, i cili u dënua me 8 vite pas një fakt, pas një provë, Egzoni Adeu, Adea. Pra, kjo e vërteton se sa shumë i kapur është sistemi i drejtësisë, por shumë shpejt do të kemi mundësi për të diskutuar edhe veçanërisht vetëm për këtë çështje. Sot po ndalem tek kushtet e rënda me të cilat ballafaqohet ky sistem. Dhe varësia, do me thonë, financiare nga qeveria, siç thash edhe më përpara, e bën shumë të dëgjueshëm. Për shembull, mungesa e numrit të prokurorëve dhe gjyqtarëve. Siç po shkon puna me këtë qeveri, shumë më i madh do të jetë numri i zëvendës ministrave se sa numri prokurorëve.
dhe shumë i madh do t'jetë numri i këshilltarëve të tyre se sa numri i gjyqtarëve. Tash është dashur që atë buxhet që i keni ndarë për apetitet e kësaj qeverie, individëve për brenda kësaj qeverie, t'ja lëni sistemin drejtësisë. Le ta luftoj sistemi i drejtësisë korrupsionin, krimin e organizuar, sepse është e pamundshme me këtë numër të prokurorëve dhe gjyqtarëve të luftohet krimi i organizuar dhe korrupsioni. Pastaj bashkëpunëtorëve profesional. Unë kam një faqe 16 faqe kërkesa të Këshillit Prokurorial të Kosovës, që s'janë aprovuar në qeveri, por njësoj i ka edhe Këshilli Gjyqësor i Kosovës që i ka adresuar në komision, që s'janë përkrahur në qeveri, dhe është numri i bashkëpunëtorëve profesional është 10 deri tani për prokurorët. Dhe ata kërkojnë që së paku një bashkëpunëtor ta kenë për 2 prokurorë, njësoj edhe për gjyqtar, sepse është dashur një bashkëpunëtor të jetë për një prokuror, mirë po me që nuk janë kushtet, atëherë një bashkëpunëtor për 2 prokurorë dhe për gjyqtar njësoj. Pra, po ashtu nuk është parapar rritja e numrit të gjyqtarëve dhe prokurorëve, por edhe bashkëpunëtorëve profesional, madje buxheti ndarë për paga dhe mëditje nuk korrespondon me numrin e punëtorëve si për shembull në Këshillin Gjyqësor. 2271 punësuar, ku Këshilli Gjyqësor i Kosovës kërkon edhe 380.000 euro për të mbuluar të paktën këto pozita që i ka të lejuara. Domethënë, i është ndarë buxhet më pak se sa që ka nevojë sa i përket pagave dhe mëditjeve. Më tej si ka mundësi, në programin qeverisës thuhet që qeveria do ndërmerr veprime për të zvogluar numrin e lëndëve të cilat kanë mbetur për vite radha zinxhirtar të prokurorive. Dhe unë besoj ndonjëherë që do të mund të zbritet ky numër për sa kohë, domethënë kemi kaq pak prokuror dhe gjyqtar, por edhe zyrtar ligjor e bashkëpunëtor profesional. Po ashtu sa i përket buxhetit për Këshillin Gjyqësor, askund nuk janë përfshirë obligimet që KGK-ja i ka ndaj qytetarëve të cilët janë dënuar edhe pastaj, domethënë, pa bazë. Domethënë kanë qenë para burgim për vite me radhë, që zakonisht ka njerëz që rinë 5 vite në para burgim, pa të drejtë shpërputhje edhe me kodin e procedurës penale, edhe me konventa ndërkombëtare, pastaj ata shpallën pafajshëm, kërkojnë, domethënë, buxhet ose dëm shpërblim nga institucionet e drejtësisë, dhe këtu Këshilli Gjyqësor të Kosovës i duhen edhe 150.000 euro për t'i kryer këto obligime që i kanë ndaj qytetarëve të cilët janë dalë të pafajshëm. Më tej, edhe për vitin 2018, qytetarëve do t'u pamundsohet ndihma juridike në rastet penale. Keni parasysh Kosova ka 40% mos themi më shumë, sepse unë jam e bindur që ka shumë qytetarë që janë pa punë, më shumë se 40% e popullsisë. Dhe për shkak të kushteve të rënda ekonomike, atyre do duhet që shteti t'ja u siguronte ndihmën në rastet penale. Ka vite që Agjencioni për Ndihmë Juridike falas nuk e ofron këtë ndihmë qytetarëve për faktin se s'ka buxhet. Domethënë ju po ja shkelni edhe drejtat qytetarëve që i kanë të drejtat e njohura me Kushtetutën e Republikës, sepse aty specifikohet që këta qytetarë domethënë shpenzimet për ta i mbulon shteti. Dhe ka kohë që ka vite madje që Agjencioni nuk e jep këtë ndihmë, jo pse s'don, jo pse s'mundet, po pse s'ka buxhet. Madje i ka edhe 40.000 euro borxh avokatëve që kanë përfaqësuar dikur palët dhe as në këtë buxhet nuk i është ndarë. Por po ashtu edhe për funksionalizimin e klinikës mobile që i duhen 16.580 euro. Sa i përket Akademisë së Drejtësisë, është bërë një farë kompozitetin atë kohë kur Instituti Gjyqësor i Kosovës është ndruar në Akademi të Drejtësisë. Dhe tani, me këtë buxhet që është ndarë Akademisë së Drejtësisë, afër 800.000 euro, është e pamundshme që Akademia e Drejtësisë, tash kur ju kanë shtuar edhe kompetenca të reja me ligjin e ri, t'i kryej obligimet që janë një edhe ligji. Pra është e pamundshme që t'u ofrojë gjitha ato trajnime për gjyqtarë dhe prokuror, trajnime të vazhdueshme, fillestare, për gjyqtarë dhe prokuror, por edhe për kategori tjera në qoftë se ne ja lëm këtë buxhet siç është aktualisht. Po ashtu një kam shkruar edhe Ministrisë së Administratës Publike sa i përket Agjencisë për Ndihmë Juridike falas gjithësisht objektit me qira, që vepron Agjencia për Ndihmë Juridike, pra është dashur që njëra prej institucioneve publike ku është t'i lihet Agjencisë për Ndihmë Juridike falas, jo të paguaj qira për çdo vit. Njësoj është edhe Akademia e Drejtësisë, mendoj që duhet të adresoni këtë çështje, që të ndërtojmë ose objekte të reja në qoftë se nuk ka
për t'ja lëshuar këtyre dy institucioneve. Pastaj në program qeverisës për shembull është përmend vettingun, buxhet nuk e shoh se si do ta bëj qeveria vettingun, sepse për ta bërë vettingun duhet pas buxhet, apo jo? Dhe si e keni mendu, apo vetëm është kështu deklaro? Faleminderit. Fjalën e ka zoti Abdi Gjiku. Faleminderit nderuar i kryesues, të nderuar kolegë deputet, ministra, kabinet qeveritar. Në maj të këtij viti, jo shumë larg prej sot, dyshja kandiduese Veseli Haradinaj, gjatë shpalosjes së programit tyre ekonomik, po premtonin rritje ekonomike prej 8% në vet për një fillim të ri siç e quhin ata. Në 100 ditët e para të qeverisë son, thonin dyt, po i citoj, do t'ulim tatimin e të ardhurat të korporatave, do të fishojmë buxhetin për bujqësi, do të refishojmë eksportet e do të kemi rritje ekonomike prej 8% në vet. Në shtator të këtij viti, në buxhet, në qeveria sapo formuar pan AKR Srpska, prezantoi para qytetarëve programin e tyre qeverisës. Në këtë program rritja ekonomike nuk ishte më 8%, rritja ekonomike ishte të kurrë në 5 deri në 7%. Sot, në dhjetor 2017, në buxhetin e Republikës së Kosovës, rritja ekonomike nuk është as 8, as 7, as 6, as 5%, është 4%, saktësisht 4.6%. Në orë me njëjtë rritje planifikohet edhe për 3 vitet e ardhshme qeverisë. Pra me kalimin e kohës, jo me vite, por me javë e muaj, rritja parapar ekonomike po ulet, po përgjysmohet, po bie drastikisht. E që ta përkthejmë saktësisht me një rritje të tillë të parapar për 3 vitet e ardhshme, Kosovës do t'i duhen 30 vite për të arritur Kroacinë, mbi 60 vite për të arritur një mesatare të Bashkimit Evropian. Kosova s'mundet me prit kaq gjatë. Më 2 sheshor të vitit 2017, dysha njëjtë në fushatën e njëjtë kishin premtuar rritje të pagave për mësimdhënësit kosovar, punëtorët shëndetësor, administratën publike për punëtorët e kekut. Sot në buxhetin e Republikës Kosovës rritja e pagave nuk është parapartje 30% siç kishin premtuar. Është 10 fish më pak, do të jetë 3.5%. Në fakt, rritja prej 3.5%, atë sa është rritja ekonomike e Kosovës, ishte parapar nga qeveria kaluar dhe ishte rregulluar me ligjin për menaxhimin e financave publike. Dhe është mirë që s'rritet më shumë, por gjithashtu mirë t'i kujtojmë premtimet e dhëna elektorale vetëm 4 muaj më parë. T'i kujtojmë se këto premtime ishin veç fjalë të thata mashtrime, ashtu siç edhe kishin paralajmëruar ne qytetarët gjatë fushatës. S'do të ketë as rritje të pagave për 30%, as dyfishim të buxhetit për bujqësi, as përmirësim të shëndetësisë arsimit, s'do të ketë as rritje ekonomike prej 8%. Me kalimin e kohës po bin të gjitha. E vetmja gjë që po rritet në këtë kohë është natyrisht kabineti qeveritar, numri i zëvendësministrave i cilëve po rritet vazhdimisht, sot ka arritur në 70 sosh. Dhe ky është problemi thelbësor i qeverisë së sotme. Pra, unë besoj që buxheti shkon për shtatin një qeverie të madhe, mishmashe. Nëse don të kesh një kabinet të gjerë me 22 ministri, me 7 zëvendësministra, me qindra këshilltar asistent, një makineri të tërë luksit, ky është buxheti. Por unë besoj se buxheti do duhet të trajtojë ndryshe. Kosovës japi parë do duhet të vente një program kursimi, një program që parandalon shpenzimin e pakontrolluar të paros publike, një program që nis rregulltimin e masisë së qeverisë, nga zhbërja ministrive të panevojshme, nga heqja zëvendësministrave pa punë, nga shkurtimi mëditjeve, nga reduktimi i shpenzimeve për mallra e shërbimeve. Një program i tillë kursimi nuk është në buxhetin e Republikës dhe s'do të jetë në 3 vitet e ardhshme. Tash më lejoni të jap disa komente mbi strukturën e këtij buxheti, disa anomali. E para, sipas projekt ligjit në fjalë, tyrat buxhetore këtë vit do të rriten vetëm 6%. Ju kujtoj se mesatarja 3 viteve të kaluara ishte 9% në vec. Pra rritja më ulët e buxhetit tregon për nën performancë të potencialit tonë. Tregon gjithashtu për mungesë të plotë të luftimit të informalitetit dhe evazionit fiskal. Në të kundërtën, tyrat do të rriteshin së paku 9% sa janë rritur 3 vitet e fundit. E dyta, buxheti nuk i merr parasysh prioritetet e qytetarëve. Për qytetarët ta kuptojmë, asfalti s'është brenga e parë. Në fakt s'është as e dyta, s'është as e treta. Por pavarësisht kësaj, ky buxhet i ndon 41% të parave të investimeve kapitale në asfalt. Unë them që rrugët janë të nevojshme, që ta kuptojmë, janë domosdoshme për të bërë infrastrukturën bazë për zhvillim ekonomik,
por se një qeveri më ekspeditive do të shete forma alternative të financimit rrugave, qoftë me kredi, qoftë me asistencë të donatorëve. Pra, ky buxhet nuk e bën kthesën e madhe të domosdoshme në Kosovë, sepse sektorët kryesorë në vend, shëndetësisë dhe të arsimit, vazhdojnë të trajtojnë si të rendit e dytë. Buxheti vitit 2018 i jep goditjen më të madhe shëndetësisë. Fondi për folur i sigurimeve shëndetësore është hequr, është reduktuar në 3 milion euro. Kujtojmë se në buxhetin e kaluar ishin paraport 35 milion euro për këtë fond. Pra kjo qeveri e pranon se edhe këtë vit, gjatë gjithë 2018-ës, nuk do të ketë fond të sigurimeve shëndetësore, rrjedhimisht nuk do të ketë përmirësim në sistemin shëndetësor, sepse pa një fond të tillë s'mund të kemi përmirësim të shëndetësisë. Ndryshime nuk do të ketë as në arsim, pavarësisht rezultateve të merruese të PISA-s, buxheti si vjetëm ndryshon. Sot Kosova shpenzon, që ta keni parasysh, 10 herë më pak se sa shpenzojnë vendet e rajonit për një nxënës. Ne sot japim vetëm 3.9% të GDP son për edukim dhe ky proporcion po bjen secilin vet. Dhe për të mjaftuar kjo, e që bën një çudi të madhe, programet për zhvillimin e mësimdhënësve dhe programet për zhvillimin e kurrikulës reduktohen për 40%. Unë sinqerisht nuk e di se si mund të përmirësojmë arsimin nëse si reduktojmë programet zhvillimore të mësimdhënësve dhe të programeve. Dhe për të kthyer sërish investimeve kapitale, janë dy defekte thelbësore që unë i konsideroj. E para, ato bien për 39 milion euro krahasuar me planifikimet e një viti më parë, dhe ka një shpërndarje të çuditshme në përvite. Para mendoni ndër tjera është në 9 raste, një shkollë është paraport ndërtohet për 4 vjet. Pra 4 vjet do t'i duhet sipas këtij buxheti të ndërtohet një shkollë vetme. E dyta, ky buxhet karakterizohet me një regionalizëm të papar. Shpërndarja buxhetore sipas rajoneve të partive në pushtet është sinqerisht shqetësuese. Dhe kjo bëhet në dëm të kryeqytetit. Për shembull, kryqyteti i Kosovës Prishtina, që kontribon me 1/3 e tyrave buxhetore në vend me 600 milion euro, do t'i marrë vetëm 5 milion euro investime kapitale qendrore. Emri Prishtinë gjendet vetëm 5 herë në këtë kategori, besoni se jo fshatra të zyrtarëve tonë politik përmenden më shpesh. Për fund fare, s'kam se si mos ngris edhe shqetësimin për pensionet e veteranëve. Sërisht, edhe në vitin në vijem janë dorë 58 milion euro për veteran, dhe nuk do të mjaftojnë, do duhet të ndajmë edhe 20 milion euro të tjera në mes të vitit, duke bërë kështu shumën për veteranët 80 milion euro në vit. Është e pakuptimt, është e paqëndrueshme. Unë edhe një herë i bëj thirrje qeverisë që të zbatoj ligjin e ri, që të kategorizoj veteranët në për kategori, të pastroj listat dhe të ndaj 0.7% të GDP-s për veteranë siç e parashë ligji. Me një proces të tillë, veteranëve të vërtet do të dyfishohet së paku kontributi e buxheti do të ketë një kufi të arsyeshëm. E përderisa ne ndajmë para për mallra, shërbime, pensione, lista falso në luks publike në qeveri të madhe, ne s'kemi gjetur vend për fondet të FSK-s. Në 3 vitet e ardhshme nuk është parapar me këtë buxhet që FSK të transformohet në ushtri. Në të kundërtën, ne do të dyfishonin fondet për mbrojtje dhe do të arrinim në 2% të GDP-s, siç kërkohet me standardet minimale për pasjen e secilës ushtri. Pra ky buxhet është buxhet i luksit, i mirëmbajtjes së skemave të kapjes të zëvendësministrave dhe nuk është buxhet i shëndetësisë, arsimit, drejtësisë, zhvillimit, nuk është buxhet i qytetarëve dhe si i tillë meriton refuzim. Prandaj LDK do të kundërshtoj këtë buxhet dhe do të votoj kundër një buxheti të tillë. Ju faleminderit. Faleminderit, fjalën e ka ministri Hamza. Faleminderit zoti kryesues. Megjithatë e shoh të arsyeshme me bo përpjekje mi dha disa sqarime shtesë. Buxheti i vitit 2018 ka ndryshim të madh me buxhetin e vitit 2017. Nëse dikush thotë që s'ka, kur e shikojmë se ka rritje të pagave, janë 3 skema të reja sociale, ka rritje 20% për përfituesit e familjeve të asistencës sociale, ka rritje të buxhetit për shëndetësinë mbi 20%, ka rritje të buxhetit për arsimin mbi 26%, ka rritje edhe përmirësim strukturës buxhetit ku pjesëmarrja e investimeve kapitale në total në buxhetit është 33%, ku projektet e klauzolës të investimeve e kanë kodin, e kanë emrin, e kanë koston, e kanë burimin e financimit, ku mjetet e AKP-s
të planifikune me orë në budget ligji për plotësim dëshimin e ligjit për AKP-n është në Kuvendin e Kosovës, është dallim bukuri madh. Sa i përket deficitit buxhetor, nëse i referohem deficitit primor, është mbrana rregullës fiskale, është 1.7% dhe unë pres që do të jenë fund vitit edhe më i vogël. Sa i përket analizave makroekonomike, është një departament i njerëzve shumë kompetent, shumë profesional, me shkollim të mirë, po përveç shkollimit, ata i kanë mas pakti secili prej tyre dikon 10 vjet e më tepër përvojën e Ministrinë e Financave dhe kanë marrë pjesë aktivisht në draftimin dhe përpilimin e buxhetit për më shumë se 10 vjet. Sa i përket çështjes së asfaltit, po e tham që një numër i madh i projekteve janë projekte në vazhdim, janë kontrata të lidhura. Është përqindja e madhe, ne mund diskutojmë a janë të mira, a janë të këqija, a kanë mujtë me u orientu ndryshe, mi po janë kontratat e lidhura dhe janë obligime kontraktuale cilat do të vazhdojnë edhe në këtë vetë. Sa i përket strukturës se investimeve kapitale, për mu ke pak e befasushme ajo se u pri struktura investimeve kapitale, këtu mas vete kam një grafikon ku paraqet e curin e ekzekutimit e kapitaleve dhe ne se i referohemi vitit 2015 dhe 2016 del që ekzekutimi i kapitaleve i ndëgjoha do shifra që realisht nuk janë zyrtare, ka qenë 404 milionë dhe 404 thash mirë dhe 444 në vitin 2016, ndërsa si pjesëmarrja në totalin e buxhetit nuk është më shumë se 25%. Sa i përket lidhjes me programin e qeverisë, po bashkë buxheti i ka reflektuar prioritetet e programit të qeverisë. Nëse shikojmë sektorin e rënit edhe të ligjit, ka rritje. Nëse shikojmë shëndetësinë, ka rritje. Nëse shikojmë arsimin, ka rritje. Nëse shikojmë investimet kapitale, ka rritje dhe unë pres në ekzekutim të mirë të investimeve kapitale. Sa i përket rritjes ekonomike, unë besoj që deputet nderuar e keni lexuar me kujdes pjesën makroekonomike, ku ky është skenari bazë. Ndërsa thuhet shumë mirë, po që se fillojmë investimet në projektet e mëdha kapitale të përfshije, projektet e reja, kapacitetet e reja, gjeneruse, rritja ekonomike do shkon në nivel tjetër dhe do të jenë përputhje edhe me planifikimet edhe me programin e qeverisë. Sa i përket klauzulës të investimeve, ka dallim. Janë vetëm projektet cilat kanë kosto edhe kanë burim të financimit, i vetëm një projekt që pritet me ardhmë marrëveshje që do të nënshkruhet, bordi i BRD-s do ta aprovon sipas gjitha gjasa me 13 dhjetor, është financimi i rrugës Prishtinë pe segmenti Kiev-Zahaq. Të rritja të hyrave. Po bre, kalumen kanë ndodhur rritja të hyrave pak më shumë se ç'është planifikuar tash, po do të më shpjegoj korrekt që rritja e TVSH-s prej 16 në 18% i ka sjell buxhetit Kosovës një 58 milion euro. Po kjo është ngarkesë për qytetarët e Kosovës. Kjo është ngarkesë për standardin e qytetarëve të Republikës Kosovës. Akciza, ngritja akcizën cigare dhe rritja të TVSH-s i ka sjell një 42 milion euro shtesë. Dhe ligji për faljen e borxheve si të hyrat njëhershme për buxhetin e Kosovës i ka sjell edhe një 21 milion shtesë. Nëse i hekum gjitha këto, del që rritja e të hyrave në kalumen nuk ka qenë as proporcion me rritjen ekonomike të vendit. Prandaj nuk mund të flasim për ndaj performancë kalumen. Po nëse shikojmë kornizën afatmesme shpenzimeve, e cila është diskutuar dhe është aprovuar nga ky kuvend në fillim të këtij vitit, është për mu çudit. Është më shumë se për mu çudit. Ku nëse shikojmë vitin 2017 me vitin 2018, të hyrat administratat tatimore janë planifikuar ngritën mbi 33%. Okej, rritja ekonomike edhe pes voglëshëm informalitetin kokum shumë zotë mbrana një viti 5 shumë zero. Po vazhdon vitet vijuse 2019 dhe 2020 rritja të ky institucion edhe pavarësisht që na e zhdukum informalitetin, vazhdon planifikimi mekanizëm të 1%. Dhe kjo pastaj Ministrisë Financave ja ka vështirësuar shumë punën. Për shkak se qarkoria buxhetore është lëshue me kufej irrealistik. Organizatat buxhetore kanë marrë kufej shumë më të gjatë se sa që ka mundësi me u financu. Te kurimet e korniza, edhe të nivelli komunal. Unë nuk jam kundër, mirë, janë shku parë në nivel lokal, ka nevojë për më shumë investime. Po komunat i kanë marrë grantet në
bazë të planifikimit kornizës afatmesme të shpenzimeve. Një çështje tjetër që gjithashtu është diskutue, rritja e pagave. Po rritja e pagave do të ndodhë për 1 janarit, edhe gjithë punësumt do të që realizojnë paga përmes buxhetit të Kosovës do të kenë paga të ngritura. Për hyrat do të jenë për 4%. Te numri i vendeve të punës në sektorin e drejtësisë, one me shumë korektësi e thashtë edhe në paraqitjen të janë parë, fola në raport me numrin aktual të punësuarve, se ka dallim numri aktualit punësuarve, numri i aprovuar dhe numri i buxhetuar. Kemi pas 3 dallime. Tjetër ka qenë numri të punësuarve, ka pas numër të aprovum të pozitave pa buxhet, që s'kan pas buxhet dhe si kanë lënë me u punësu, dhe tash nëse flasëm në raport me numrin aktual të punësuarve për sektorin e drejtësisë, për 2 organizata buxhetore, për Këshillin Prokurorial të Kosovës edhe Këshillin Gjyqësor të Kosovës, numri i pozitave ka mundësi të rritet për 690 pozita. Unë uroj që këto 2 organizata buxhetore të fillojnë përgatitjen në kohë, të zhvillojnë procedurat e punësimit në përputhje me legjislacionin fuqi dhe ta shfrytëzojnë këtë drejt tyre që janë një ligji. Kur jemi te shëndetësia, është kriju hapësirë përveç rritjes të pozicionet për barnat esenciale për 36%, rritjes e pozicionet për investimet kapitale për 126%, edhe punësimi edhe pagesa specializantëve, po edhe 200 pozita të reja për mjekët specialist dhe 100 pozita për infermiere dhe infermierë të ri. E di, jam i vetëdijshëm, edhe kum kërku, edhe vazhdojmë me kërku mirëkuptimin e organizatave buxhetore që nuk ka pas edhe nuk ka mundësi që mu financue gjitha nevojat e tyre. Mirë po, ne kemi qenë të kujdesshëm, të trajtojmë me prioritet edhe si pas prioriteteve që janë edhe pjesë e programit qeverisë. Faleminderit. Faleminderit. Zonja Brovina ka fjalën nëse do në diskutu. Faleminderit. Ju përshëndes të gjithëve, në veçanti juve nën kryetari i Kuvendit dhe Ministrin e Finansave për këto shpjegime që na dha dhe në lëmin e shëndetësisë sidomos. E përshëndes qeverinë që kësaj here me buxhetin e ndarë për vitin 2018 i kushtojnë një rëndësi të veçantë 2 lëmive, sidomos 2 lëmive që unë i kam në interes, që janë shumë të ndjeshme për popullatën, sepse drejt për së drejt ato takojnë qytetarin. Janë të smurët dhe rastet sociale të shumta për një vend të dalë nga lufta dhe në tranzicion. Megjithatë, unë do të përqendrohem pikërisht me disa vërejtje që i kam në këto 2 sektore. Folet për numrin që për listat esenciale, për furnizimin e me barna, që gjithsesi lista jonë esenciale që siguron barnat është më e varfura në region. Prandaj kujtoj që do të kemi kujdes edhe në rritjen e numrit të barnave në listën esenciale që bëhet çdo vit. Nuk e kemi të saktë sa do të jetë, do të thonë nuk e kemi këtë listë që ta dim përpara se sa do të shtohen këto barna në listën esenciale. Tjetër, numri i shtuar i mjekëve specializant dhe specialist është në rregull që shtohet, por vërejtja ime është në politikat kadrovike të punëtorëve shëndetësor, sepse prej vitit në vit ne kemi punëtorë shëndetësor të cilët nuk parashifen në bazë të nevojave tona. Kemi reparte, ose ma mirë me thënë klinika, me 2 dhoma ose 2-3 shtretër, e që ka 2 fish ma shumë mjek, dhe specialist dhe specializant. Dhe në anën e tjetër kemi qytete ku nuk ka asnjë specialist, për shembull pediatër ose ginekolog, ta zam në komunën e Dragashit, që është një komunë shumë e largët dhe shumë e vështirë që banorët të arrijnë deri në Prizren ose Gjakov për të marrë këto shërbime.
sepse nuk ekziston pra një disiplinë e ndarjes së specializimeve dhe detyrimit të kuadrove që të shërbejnë ato komuna prej nga vinë ose të detyrohen dhe të kenë beneficione nëse dërgohen me një marrëveshje detyruese nga ana e ministrisë. Kujtoj që kjo duhet të ketë parasysh. Ajo që më bërngos sigurisht vritja ime është edhe për kujdesin e fëmijëve. Këtu dikush u tha se fëmijët janë domethënë pasuria jonë dhe ne të gjithë kemi gojen plot kur themi se për kujdesin ndaj fëmijëve duhet të jetë i veçantë. Megjithatë, sa i përket kësaj, kujtoj që nuk jemi treguar të kujdesshëm sepse sot asaj dite ne kemi shumë pak ndajmë buxhet për fëmijë, për kokë për fëmijë dhe kemi një ramje drastike të natalitetit në Kosovë për një vit, për domethënë këtë periudhë pas luftës. Dhe kësaj çështje nuk i kemi kushtuar rëndësi. Aq më tepër që shprehim jo vetëm për shkak të dashurisë që kemi për familjen dhe për fëmijët, por kjo është edhe çështje ekonomike, besoj ju edhe më mirë se unë e kuptoni se sa e rëndësishme është përtrirja e gjeneratave për çështje edhe ekonomike. Ne nuk kemi asnjë beneficion për lindjet e reja, ta zamë në repartet e ginekologjisë, askush si pret me një dhuratë, një pako, këta fëmijë, dhe mos të flasim për shtesat e fëmijëve qofshin edhe simbolike për të treguar rëndësinë e gjeneratave që do të vinë. Megjithatë, do të përqendrohem për një çështje të veçantë që është për shëndetësinë e që është ligji i emergjencave. Një ligj bazik, një ligj shumë i rëndësishëm i votuar në Kuvendin e Kosovës e që nuk e gjeta në buxhet dhe nuk e parë se ai do të zbatohet, edhe pse parashifet që zbatimi i tij do të fillon prej vitit 2018. Ky ligj është një ndër ligjet themelore në shëndetësi, sepse me zbatimin e tij atëherë do të kemi ofrimin e shërbimeve cilat i kontrollon vetë qeveria së bashku me Ministrinë e Shëndetësisë dhe siguron një shërbim të domosdoshëm në rastet urgjente, të cilat gjithnjë më shumë janë problematike, sidomos gjatë muajve të verës, por dhe dimnit tani kur është koha e keqe. Këto shërbime i kanë të gjitha shtetet dhe natyrisht i kushtojnë rëndësi. Për të bërë kjo duhet buxhet dhe ky buxhet nuk ishte para pa. Për fillimin dhe startimin e këtij ligji të domosdoshëm, për cilin kanë kontribuar mas pari vetë Komisioni për Shëndetësinë në mandatin e kaluar, duke dhënë amandamentet themelore dhe ndryshimin e këtij ligji në bazë ligjit që kishte ardhur nga qeveria. Me këtë ligj parashifet sidomos disa marrëveshje esenciale që janë në mes të pushtetit lokal dhe Ministrisë së Shëndetësisë, parashifet ndërtimi i qendrave emergjente në 6 qendra në Kosovë dhe parashifet marrëveshja në mes të FSK-s dhe Ministrisë së Shëndetësisë, Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe zjarfiksve, ndërtimi i qendrave të thirrjes, sepse do të jetë një qendër e thirrjes dhe për gjitha këto përgatitje Komisioni i ka bërë bisedimet, por nuk është startu. E për këto kërkohen mjete. Për ndërtimin e këtyre qendrave të thirrjes kërkohen mjete, kërkohen përgatitje profesionale, pra investime në përgatitjen profesionale, trajnime të mjekëve, motrave medicinale, madje dhe shoferëve, përpos pajisjeve që duhen domosdo. Këto ligjesh kanë të gjitha shtetet që vetës si thonë shtete, është një shërbim i domosdoshëm dhe pa të cilin nuk mund të paramendohet edhe startimi i mirëfillt i shëndetësisë ashtu çfarë duhet të jetë.
Unë deshta në fund të përcjell edhe shqetësimin që kam dëgjuar në teren nga qytetarët e Kosovës dhe vërejtjet e tyre se sa I përket një kategorie të veçantë që për neve ka qenë shumë e panjohur, e kjo është kategoria e të moshuarve, për të cilët gjithashtu nuk ndahen fare mjete ose nuk ndahen fare pak. Për qendrat rekreative të tyre dhe për shtëpi plegjesh, madje edhe në qytetet që ju as nuk mund ta paramendoni, dhe do ta them qytetin, për shembull Rahovec. Dhe ato gratë e Rahovecit kanë kërkuar shtëpi plegjesh, sepse qytetet tona po vjetrohen dhe shumë të moshuar mbesin pa përkujdesje dhe kjo ndoshta neve na duket tani e çuditshme, por edhe në pikpamje shëndetësore, edhe në pikpamje sociale, nesër do të jetë një çështje që neve duhet t'i përkushtojmë kujdesje edhe në bazë të buxhetit. Kaq që kisha sa për një vërejtjen time e duke u përqendruar vazhdimisht në ligjin e emergjencave, të cilat do t'i bëj si amandament dhe do të kërkoj që të fillohet me këtë buxhet të fillohet përgatitja për zbatimin e ligjit. Faleminderit. Faleminderit, fjalën e ka zonja Teut Haxhiu. A është s'është? Shkumbin? Apo merrti fjalën? Apo Beka, Bek Berisha. I nderuar kryesuesi I Kuvendit, të nderuar deputet, unë si deputet nga komuna I Stogut, analizova në detaje buxhetin e kësaj komune dhe realisht ajo që më brengosi ishin mungesat e projekteve që do të mundësonin angazhimin e trive të kësaj komune. Është për të ardhur keq fakti që rinia I Stogut largohet drejt komunave tjera dhe jashtë kufive të vendit tonë në mungesë të perspektives dhe vendeve të punës. Gjithçka që ishte parapar për zhvillimin ekonomik në Istog ishte asfaltimi I rrugëve dhe ne jemi dëshmitar që me asfaltimin e rrugëve nuk shkojmë nga zhvillimi ekonomik dhe nuk hap vende të punës. Investimet në bujqësi nuk janë të mjaftueshme dhe nuk reflektojnë nevojat e banorëve të Istogut. Mungon investimin e penda të ujitjes, që është kërkesë kryesore e bujqëve të kësaj one, sidomos atyre të lugut të Drinit. Pashtu, tek buxheti I sportit dhe rekreacionit mungojnë investimet dhe nuk përmbushen kërkesat e qytetarëve. Mos planifikimi I investimeve në palestrën sportive në Istog, e cila ka 10 vite që është filluar dhe kurrë nuk është përfunduar, tani më është e patolerueshme. Megjithatë, buxheti I Stogut, edhe pse në vlerë jo I vogël, duket të jetë premtues. Mirë po përvoja nga e kaluara na ka mësuar që kjo më së shumti mbetet një vizatim I bukur në letër dhe jo një realitet. Duhet të kërkojmë nga secila komunë përgjithësi për mos zbatueshmërinë e buxhetit. Për më tepër ajo që më tërhoqi vëmendjen ishte se të hyrat e parapara nga dividenda nga kompanitë publike janë zero. Kjo është mjaft shqetësuese nëse analizojmë faktin që kompanitë publike tash 17 vite nuk arrin të sigurojnë përfitime për aksionarin. Unë bëj thirrje që të bëhet një rishikim detaj I performancës së të gjitha kompanive publike dhe të gjendet shkaqet se pse këto nuk arrin të operojnë me fitime. Faleminderit. Faleminderit. Milajem, ti ka kënë rëndë, nëse do fjallët. Po flasë për I vendit, falenderit. Falenderit kryesues, nuk pja bajnë kështu si kur bardhëzim me folje dhe ne kemi vrejtje ndaj buxhetit, por në radhë të parë për mua është një gëzim shumë I madh si deputet I Parlamentit Kosovës, që qeveria në tonë 100 ditë ka bën një veprim jashtëzakonisht mirë me përcaktimin e stadionit. Për mua është lajm I mirë për çdo shqiptar që folë dhe mendon shqip, që është bën zonën e Drenicës afër aeroportit. Pak keq se këta kur të kishëm lu me partizanin në Zvezën ta simpatizues serb, s'mujnë me ardhe atje, po sidoqoftë.
kam vetëm një vrejtje në buxhet te çështja e memorialeve. E kam shiku buxhetit që është bo një kërkesë rreth 12 milion për mirëmbajtjen e memorialeve, dvorrezave të dëshmorëve, por në konsult me shumë deputet të parlamentit, sidomos të zonës Drenicës, edhe me doktor Ravdylin, doktor Fadil Beken, Ganimeten, kërkojmë në rishikimin e buxhetit nga ana e qeverisë që të ndaj një fond prej 100.000 euro për shtabin e përgjithshëm të ushtrisë çlirimtare të Kosovës në Likovc, sepse është nga vendet më historike të kombit shqiptar, ku kanë shku me 10 diplomat dhe kur s'ka pas ky vend asnjë përkujdesje. Do më thonë vetëm këtë sugjerim e kam. Faleminderit. Faleminderit, zonja Pali. Zahvaljujem. Stav parlamentarne grupe 6+ ste već imali prilike da čujete od našeg člana u Komisiji za budžet i financije. Ono što hoću da podvučem, žao mi je što sad ministar nije tu, a ni premijer nije tu, to je ta finansijska diskriminacija. Diskriminacija që bëhen lidhur me komunitete tjera. Kemi pasur pikën e 12 në tekstin e buxhetit i cili nuk është respektuar as në vitin e buxhetit 2016 as 2017 dhe sa kemi vërejtër nuk është edhe në buxhetin e vitit 2018 sa i përket Ministrisë për Kthim dhe Zyres për komunitete grupi parlamentar jonë me një do ka rezerva pikërisht për shkak të diskriminimit i cili bart nga vitin vetë dhe do të kërkojmë që në mes leximit të parë dhe të dytë të kemi mbledhje me kryeministrin dhe ministrin lidhur me çështjen e ndarjes proporcionale të mjetave për çdo komunitet që të kanë dhe mendoj se kjo gjë është krejtësisht normale dhe nuk është kriterion për të ndarë komunitetet që numerikisht më të vogël, ne jemi banor të Kosovës dhe ndarja politike nuk do të sjellë të mira asgjë. Ju faleminderit. Faleminderit. Zoti Sami Kurteshi ka fjalën. Faleminderit zoti kryesues, të nderuara kolegë dhe kolegë deputet. Unë nuk do të merrem tash me mallësinë e vetë qeverisë, do më thonë me numrin e ministrave dhe vendministrave, sepse për këtë është shkruar dhe është folur mjaft, veç mund të konstatojmë se kemi qeverinë më të madhe në Evropë, larg më të madhe në Evropë. Unë e dëgjova me shumë kujdes ekspozimin e ministrit edhe kam bërë përpjekje që të bëj disa krahasime me tabelat e ofruara për këtë buxhet, edhe pse është relativisht i komplikuar, sidomos për ne laikët që jemi bashkë ekonomistë të mëdhaj, si që janë këtu. Mirë po, kam shumë paqartësi, cilat do t'i shprej këtu, edhe do t'i them. Unë do të filloj me tabelën numër 2, do mund tek përmbledhja e ndarjeve buxhetore, apo si parapëlqejnë me thonë projekcionet makroekonomike. Faktet që bien në sy, me njëherë, nëse bëhet krahasim me buxhetin e vitit 2017 me këtë buxhet, që është ofruar në përshqyrtim, ajo që bie në sy është rritja e numrit të punësuarve në administratën shtetërore për 1070 veta dhe një zvogëlim i të punësuarve në nivelin lokal për 26 veta. Sigurisht ministri thotë jo, këto janë projeksione të parapame ose janë të futura. Këto janë shifra në buxhetin që i ka ofruar për diskutim zoti ministër. Ne e shohim domethënë se për paga në buxhetin vitit 2018 do të paguhen më shumë 17 milion euro, për mallra dhe shërbime një 37 milion pak më shumë, edhe ajo që bie në sy është domethënë se për shpenzime kapitale janë përfundimisht 39 milion më pak, nëse është që kjo tabel që e kanë edhe ata. Unë këto numra i shoh kështu, domethënë në fund totalin, sigurisht ata i shpjegojnë në forma të ndryshme. Domethënë në përgjithësi kemi një shtim
të ndarjeve të mjeteve në formë rrogash, pallash, mallrash, shërbimesh, edhe zbritje të investimeve kapitale, që i përmenda 54 me 39 milion. Mua më shqetëson ma shumë një dukuri shumë e rrezikshme që me intensitet ndryshëm po vazhdon që disa legjislacione dhe qeveri. Edhe kjo ka të bëjë me fryrjen e administratës shtetërore apo të numrit personave që paguhen nga buxheti shtetëror. Kjo rritje është në kundërshtim të hapur me tendencën e përgjithshme në vende demokratike që ne i synojmë si qëllim që të arrijmë domethënë atë stadin e tyre zhvillimor. Në të gjitha këto vende vazhdimisht domethënë synohet që të ofrohet një shërbim sa më i mirë ndaj qytetarëve, duke bërë një decentralizim demokratik të vazhdueshëm të ofrimit të këtyre shërbimeve. Raporti midis punësuarve në nivelin qendror dhe atë lokal në të gjitha këto vende demokratike sillet dikon prej 1/4, 1 në nivelin qendror, 4 në nivelin lokal, deri në 1 në nivelin qendror, 6 në nivelin lokal. Tendenca e zhvillimeve në Kosovë përkundrazi është jashtëzakonisht shqetësuese. Tani ne kemi një raport tillë, si vjet me buxhetin 2018 është 1.09 me 1, kurse në buxhetin e vitit 2017 ishte 1.12 me 1. Domethënë, kjo tendencë është duke shkuar në një drejtim negativ apo në një kohë negative, edhe kjo do të thotë në dëm të ofrimit të shërbimeve të qytetarëve në nivelin lokal, ashtu siç është e paraparë. Në të vërtetë administrata shtetërore në Kosovë është edhe ashtu jashtëzakonisht e fryer. Nëse i krahasojmë shifrat me këto vendet që ne i synojmë për të arritur zhvillimin e tyre, qoftë demokratik apo ekonomik, kemi shifra alarmante. Në këto vende, raporti mes qytetarit dhe administratorit shtetëror të paguar është dikon prej 1 me 40 qytetar, një administrator me 40 qytetar, në rastin më të keq është 1 me 30. Në Kosovë kemi raportin 1 me 20. Kjo është ajo gjendja, domethënë, që kishte me qenë mirë kryeministri me angazhu një ekspert, nuk do të me qenë shumë i madh, me i bë këto krahasime dhe me pa në cilin drejtim është të shku fryrja administratës shtetërore, që nuk është domethënë vetëm fryrja administratës shtetërore, po është në vërtet një ndarje e mjeteve shoqërore që bëhet në baza partijake dhe klanore, edhe nuk i shihet fundi askund. Kjo mënyrë ndarjes së mjeteve publike, i pasurisë publike, do më thonë rënim i parimeve të barazisë, mos diskriminimit, qetësisë dhe kohezionit social, edhe ma shumë, do më thonë, është i një zhvillimi shoqëror, do më thonë rënim i një zhvillimi shoqëror të balancuar, gjithë përfshirës, duke zbutur varfrinë selektive të popullsisë. Tash po kaloj në fushat të caktuara, ashtu si që kam parune. Për sundimin e ligjit, ne kemi, do më thonë, ne kam bërë përpjekje që të bëj analizën e programit qeveritar me buxhetin e ofruar në bazë tabelave këtu që i kemi. Edhe kemi një zotim të kësaj qeverie që, do më thonë, të luftohet korrupsioni, krimi organizum, të rregullohet, avancohet korniza ligjore, edhe të bëhet vettingu. Mirë po, në këtë drejtim nuk kemi asnjë sqarim si do të bëhet ajo. Në vërtet, për me e po saktësisht çka është në pyetje, që ka një mospërputhje të madhe mes synimeve të programit qeveritar dhe këtij buxheti që i kemi këtu, unë po them kështu. Te Këshilli Prokurorial kemi gjithsej 148 vende shtesë të punësimeve. Mirë po, këta janë këtë administrator dhe prokuror. Mirë po në njësin kryesore që synon luftimin e krimit organizuar dhe të korrupsionit, kemi 0 të punësuar ose 0 të parapar. Këto mund të shifni në faqen 48, tabela 3.1, kodi 250, edhe përveç kësaj nuk kemi asnjë operacionalizim, asnjë specifikim, asnjë konkretizim se si do të bëhet, domethënë, luftimi i krimit dhe korrupsionit. Dalim të Këshilli Gjyqësor, do më thonë, ku kemi faqen 52-55, tabela 3.1, kodi 3.28. Ka planifikuar ma shumë 120 gjyqtar, për 2 vitet e ardhshme janë planifikuar plus 4 milion euro shtesë.
Mirë, por vetëm në sekretariat dhe në administrat shkojnë 35 njerëz, kurse 77 në për gjykatat e ndryshme. Edhe me këtë synohet luftimi i lëndëve të mbetura në gjyqësinë e Kosovës, që sillet diku prej 350.000 deri në 400.000 lëndë pas zgjidhura, edhe me këtë rritje sigurisht është e garantuar se nuk do të ketë zvoglim, por përkundrazi ndoshta edhe rritje, sepse ata kanë nevojë për trajnim e gjëra të ndryshme. Mirë po, është një pyetje edhe më shqetësuese që nuk shihet as në programin qeveritar as në këtë buxhet. Çka bëhet domethënë me lëndët që kanë filluar ose rrezikojnë të parashkruhen? Kjo ka të bëjë drejt për drejt me besimin e qytetarëve në sistemin e drejtësisë, domethënë parashkrimi në gjuhën normale shoqërore dhe faktikisht domethënë dështim total i drejtësisë institucionale, që do të thotë dështim i shtetit. Edhe në këtë drejtim nuk ka asnjë fjalë. Çfarë do të bëhet me mira rastet mos zbatimit të vendimeve gjyqësore me vite tëra nga organet e zbatimit ligjit dhe të vendimeve gjyqësore, sidomos nga policia e Kosovës? Apo sigurisht do me vazhdum avazi i njëjtë, kur janë pyetje kundërshtarët politik, sidomos të opozitës, zbatimi i vendimeve gjyqësore bëhet për më pak se 24 orë. Edhe burgosën deputetët pa kur far vendimi ose me vendime të kundërligjshme. Kurse në anën tjetër e kemi, domethënë, kemi vendime gjyqësore që nuk zbatohen me 10 vite ose parashkruhen fare. Edhe kjo kishte me qenë një pyetje shumë interesante për zotin kryeministër me po. Tash po kalojmë domethënë te parandalimi dhe luftimi i korrupsionit. Janë para po zhvillimi i mekanizmave i normave ligjore në kënej. Mirë po, nëse duhet besuar domethënë këtij ligji këtu që e kemi, ligjit për buxhetin, atëherë fjalët në programin qeveritar duken kogja të kota. Për çfarë arsye? Nëse bazohemi në nenin 18 të ligjit për buxhetin, paragrafi 4, aty shprehimisht thuhet kështu: çdo iniciativë e re për shpenzime, përfshirë këtu edhe legjislacionin e ri të propozuar, që nuk ka ndarje buxhetore të përfshirë në tabelat e bashkangjitura, nuk do të marrë ndarjen buxhetore përveç nëse zbatohen shkurtime përkase në ndarjet e tjera buxhetore në vlerë të njëjtë. Atëherë domethënë pyetja ime është si është e mundur domethënë që të luftohet krimi i organizuar dhe korrupsioni, kur në njësinë për luftimin e krimeve ekonomike brenda prokurorisë Kosovës shihen 0 shtesa të punësuarve, edhe nuk ka mjete më shumë, apo ka një kundërshtim shumë të madh këtu domethënë. Faleminderit, zoti Osmani, ministri ka fjalën për sqarime. E pora dëshiroj me falenderue deputetin Kurteshi për kontributin e tij dhe do të bëj përpjekje me i dhënë disa sqarime të nevojshme. Sa i përket rritja e numrit të punësuarve në nivel qendror, vetëm po i përmendni organizatat buxhetore ku e përfshin numrin më të madh. Kjo është shërbimi spitalor dhe klinike universitare i Kosovës, që në raport me buxhetin e shikuni ka 495 pozita më tepër, Ministria e Punëve të Brendshme 171 pozita më tepër, Agjencioni Kosovar i Inteligjencës 15 pozita më tepër, Këshilli Prokuroral i Kosovës 148 pozita më tepër dhe Këshilli Gjyqësor i Kosovës 112 pozita më tepër, po flas me numrin në krahasim me buxhetin e rishikuar të vitit 2017. Sa i përket mollave dhe shërbimeve, ka një rritje, kryesisht rritja shkon për 2 arsye. 18 milion euro më tepër shkojnë te molla të shërbimet në nivel komunal krahasim me buxhetin e vitit 2017 dhe kemi të bëjmë me një rikategorizim, sepse kemi pasur vërejtjet e raportit të auditorëve ku disa shpenzime kapitale kanë qenë të keq klasifikume dhe ka pas vërejtja auditorit tash urdhërt me u kthy prej kapitalit në molla dhe shërbime. Sa i përket investimeve kapitale, nëse shikojmë ekzekutimin e buxhetit e kapitalet për vitin 2016 i kemi 444 milion euro, të planifikuara për vitin 2017 janë 498 milion euro, ndërsa për vitin 2018
687 milion euro janë investimet kapitale, ndërsa vetëm prej buxhetit rregullt janë 538 milion. Nuk kemi një zvoglim, po kemi një rritje signifikante në raport me vitet dhe periudhat paraprake. Faleminderit shumë. Faleminderit. Fjalën e ka zoti Nasser Osmani. Faleminderit kryesues, nderuar Ministër e Financa, deputet. Projektligji për buxhetin e Republikës së Kosovës për vitin 2018 është një draft pothuajse i ngjashëm me buxhetin e vitit 2017. Ndryshimet që kanë ndodhur me disa projekte të reja kapitale tregon për një shpërndarje jo proporcionale dhe jo të drejtë të financimit nga bashkëfinancimi të projekteve nga niveli qendror në ato lokal duke favorizuar disa komuna në raport me komuna tjera. Projekt buxheti i vitit 2018 nuk pasqyron qartë as prioritetet e programit të qeverisë. Rritja ekonomike është parapar 4.5% dhe jo 8% siç është shënuar në programin e qeverisë. Pagat nuk do të rriten 25 apo 30% aso janë premtuar në fushatën elektorale, por do të jenë më pak se 4%. Ky buxhet është një buxhet shpenzues dhe jo zhvillimor, ku 1.3 miliard euro janë ndarë për shpenzimet rrjedhëse dhe ka në një fond të pagave kryesisht për paga dhe mëditje dhe transfere, pa ajo që është më brengosë është kryesisht për ndarjen e pjesës pasive. Ajo që është kthim mbrapa është rritja e shpenzimeve për mallra dhe shërbime, e që janë rritur për 7.9% apo 39 milion euro më shumë krahasuar me këtë vit, për të cilën në vitin e fundit ka pasur projekte dhe rezultate të shkurtimit të tyre duke mos ndikuar në përmbushjen e nevojave. Mungon vullneti qeverisë për zbatimin e ligjit për sigurime shëndetësore, gjë që tregon se për këtë qëllim janë ndarë vetëm 3 milion euro. Të hyrat janë parapar në shumë prej 1 miliard e 829 milion euro, që paraqet një shumë prej 104 milion euro më shumë se vitin 2017. Kjo rritje është si rezultati i performancës së mirë të hyrave të rregullta, që janë edhe si pasojë e ndryshimit të politikave fiskale përmes miratimit të legjislacionit përkas. Efikasiteti i punës së agjensive kryesore të hyrave buxhetore, siç janë doganat dhe ATK-ja, si rezultati i kontrollit dhe performancës më të mirë dhe menaxhimit më të mirë të financave publike. Megjithatë, nëse analizojmë trendin e të hyrave të rregullta, përderisa në vitin 2015 rritja ishte 9.3%, në vitin 2016 rritja ishte 9.4%, në vitin 2017 7.3%, në vitin 2018 janë planifikuar 6.3% që paraqet një rënje. Në këtë buxhet nuk është trajtuar fare zbatimi i ligjit për investime strategjike, ashtu sikurse nuk është marrë për bazas zhvillimi i kapaciteteve të reja, sidomos ato në prodhimet e energjisë elektrike, ligji për trepçën dhe ligjet të tjera që pritën të jenë gjenerues më të hyrave në Kosovë. Sa i përket strukturës së të hyrave, dominojnë të hyrat nga tatimet indirekte, konkretisht të hyrat që mbahen mbledhen në kufe apo doganat, nga TVSH-ja dhe akciza si të hyra kryesore, ndërkaq të hyrat nga tatimet direkte pothuajse mbeten të pandryshuara, me një rritje prej 11 milion euro në të hyrat nga tatimet në të ardha personale që mund të janë parashikuar si rezultati i rritjes së pagave që do të ndikojnë në shtimin e konsumit. Ndërkaq, të hyrat nga korporatat planifikohen të njëjta, që tregon mungesën e qasjet dhe planifikimit të zhvillimit të sektorit privat dhe tërheqjen e investimeve të mëdha. Të hyrat tjera jo tatimore, nga taksa koncesionare dhe tantiema, janë të gjashme si në këtë vit. Ndërkaq, të hyrat nga dividenda PTK-s janë zero. Kjo tregon se kjo qeveri nuk ka ndonjë strategji apo plan për zgjedhjen e problemit financiar të PTK-s,
të ndërmarrjeve si ndërmarrje publike. Kjo ndërmarrje dhe ndërmarrje tjera publike do të vazhdojnë të subvencionohen nga buxheti në vend që të financohen nga gjenerimi të hyrave vetanake dhe të janë profitabile edhe për buxhetin e Republikës së Kosovës. Shpenzimet janë planifikuar 2 miliardë 82 milion euro, një rritje prej 81 milion euro krahasuar me vitin me këtë vit. Shpenzimet veçanërisht ato kapitale janë të lidhura me huadhënjet që parashihen të merren përmes klauzules e investimeve për gjatë 2.1 milion euro dhe 85 milion prej të hyrave nga fondi i likuidimit të Agjencisë së Privatizimit dhe 31 milion euro nga kredit për financimin e projekteve të caktuara. Kjo rritje e shpenzimeve është e lidhur direkt me rritjen e deficitit buxhetor, i cili nga 1.5% sa është në këtë vit është i planifikuar të jetë dikon 1.7 apo 112 milion euro, e cila shumë mund të jetë edhe më lartë kur dihet parasysh efektet e zbatimit të marrëveshjes së stabilizim asociimit dhe lirimeve doganore për produktet dhe prodhimet e lëndës së parë. Për këtë strukturës e shpenzimeve, shohin se dominojnë shpenzimet rrjedhëse që përbëjnë shumën prej 1 miliardë 383 milion euro. Paga dhe meditjet 589 milion euro, apo një rritje prej 23 milion euro. Përfshi rritjen e pagave për të punësuarit publik që paguen nga buxheti i Kosovës, se që në fakt është një rritje që është parapar edhe me ligjin mbi menaxhimin e financave publike. Subvencionet dhe transferet që vazhdojnë të rriten, që për vitin 2018 janë parapar në shumën prej 525 milion euro, apo 52 milion më shumë se buxheti aktual, që detyrimisht kufizon mundësinë e alokimit të buxhetit në investime më të mëdha kapitale. Pensionet për veteranët e luftës vazhdimisht të rriten, dikush para me e thot 80 milion, nëse marrëm për bazë edhe shpenzimet për invalidët e luftës, nëse marrëm për bazë edhe 2 milion që i marrin nga ata që janë pensionu para kohë në ishtë të mëkën, do me thonë shumë veç ka kalue 100 milion euro. Ajo që konsideroj këthim brapa në këtë buxhet krahasuar me buxhetin aktualisht edhe rritja shpenzime për mallra dhe shërbime për 39 milion euro, që është kategoria që ka hapësirë më të madhe për shkurtime. Sa i përket shpenzime kapitale janë rrethgjatë 1 milion euro për projekte të reja, të cilat shpërndahen në formë jo proporcionale në nivel qendror në ato lokal. Sa i përket strukturës së ndarjes së shpenzimeve sipas sektorëve ekonomik, është rritur buxheti në shifra në disa organizata, por nuk ka projekte të mashme që do të ndikonin në përmirësimin e sektorëve të caktuar. Janë disa projekte të reja në shuma të vogla, 10.000 deri 20.000 euro, që tregojnë mungesën e qasjes serioze në artimin dhe financimin e projekteve të qëndrueshme kapitale. Buxheti për arsim nuk premton se do të ketë përmirësim në cilësinë e arsimit. Me buxhetin e ndarë në Ministrinë e Shëndetësisë nuk zgjedhet problemi shëndetësor, që tregon për mungesën e implementimit të strategjisë kombëtare zhvillimore. Administrata shtetërore dhe publike vazhdojnë të rritet, që përveç që tregon se punëdhënësi kryesor është shteti e jo sektori privat, kjo tregon edhe për mungesën e seriozitetit të qeverisë në përmbushjen e kritereve të MSA-s për reformën në administratën publike. Buxheti i Republikës së Kosovës për vitin 2018 është një buxhet shpenzues, si për nga shifrat, por edhe për nga përmbajtja e financimit programor. Është buxhet i shpenzimeve rrjedhëse, i financimit të luksit qeveritar, të pagave dhe meditjeve të zëvendës ministrave, sidomos këshilltarëve dhe kabineteve të tyre. Të gjithë këto që u thanë e që shihet nga buxheti tregon se qeveria nuk ka vizion, as nuk ka vullnet institucional që të konsolidoj institucionet e Kosovës në mas të zhvillimit më të mirë ekonomik, nuk do të ketë përmirësim të mirëqenies sociale dhe do të kemi një situatë edhe më të keqe se që kishim.
Nga aspekti profesional, konsideroj që struktura e buxhetit është shtruajt në vazhdimsi, është një gjë e mirë, po që konsideroj të prioritetet, si po duket, çdo qeveri ka të vetat, po kjo qeveri me të vërtet pak ja ka huq, sepse prioritet duhet të jenë ato që na themi vazhdimisht arsimi, shëndësia të jemi të më shëndetshëm. Sipas kontingjencës së bornave po dalim që jemi populli më i smut, sipas mjeteve që derdhëm jashtë Kosovë për shërim, duket që jemi popull shumë i smut. Konsideroj që këtu duhet përqendrohemi, të përmirësohemi të paktën në aspektin e arsimimit dhe Faleminderit. Zoti Bekim Haxhiu ka fjalën. Faleminderit të nderuar në kryetar Haliti, nderuar kabinet qeveritar, të nderuar kolegë deputet. Fillimisht dua të falenderoj ministrin e Financave Drejtpërdrejt për përgatitjen e këtij buxheti, i cili po vazhdon të dëshmojë profesionalizmin e tij në adresimin e çështjeve prioritare për nevojat e qytetarëve të Kosovës, duke rrit buxhetin për shëndetësi, për drejtësi, për arsim dhe për projektet në infrastrukturë. Vjen mirë që një kërkesë e imja dhe e shumë kolegëve nga sfera e shëndetësisë për sistemimin e specializantëve ka gjetë adresim dhe zgjidhje përfundimtare me këtë projekt buxhet dhe ky adresim është pa dallime politike për herë të parë, por i orientuar në shërbim të profesionalizmit mjekësor dhe në shërbim të pacientëve, ku kjo rritje e buxhetit për këtë kategori përfshin edhe stafin e mesëm që është pasyra e shëndetësisë dhe ky investim do të jetë në shërbim të ofrimit të shërbime më të mira shëndetësore, shpresoj kështu, dhe kjo do ndikonte gjithsesi do duhet të planifikohej edhe me një politikë kadrovike që këta profesionistë mos ikun nga Kosova, një trend në rritje në vitet e fundit. Gjithashtu, i përgëzoj edhe për rritjen e buxhetit për shëndetësi dhe atë për banat nga lista esenciale, dhe kjo duhet pasoj edhe me një fakt tjetër, me faktin më kryesor, monitorimin dhe kontrollimin e shpërndarjes së banave nga lista esenciale, sepse deri me tani ka pas abuzime në këtë sektor dhe kjo mund të parandalohet vetëm me një sistem efikas të monitorimit dhe të kontrollit shpërndarjes banave në sektorin publik, dhe kjo mund bëhet me një sistem të digitalizimit të këtij sektori, dhe kjo do të pamundësonte që këto borna të ndalohet fundit të abuzohet me to dhe mos të kemi dukuri cilat ka qenë vitet kalune që barna cilat janë blerë nga institucione publike pastaj janë gjetë në treg në barnatoret private dhe kjo mund të ndalohet me një sistem efikas. Rritja e buxhetit do të thotë edhe kontrollim të shpërndarjes tyre, sepse në vazhdimsi ka pas rritje të buxhetit për barna nga listat esenciale, por edhe mungesat kanë qenë të vazhdueshme. Po marr shembull vetëm vitin 2015 kjo rritje ka qenë për 14 milion euro, por që nuk ka reflektu në rritjen e sasisë së barnave nga lista esenciale, por ka ndodhur e kundërta. Edhe është rrit buxheti për barnat nga lista esenciale dhe është rrit mungesa prapë këtyre në barnave në sektorin publik, dhe kjo duhet të adresohet saktë me politika afatgjate dhe me një monitorim të këtij sistemi, duke e ndryshuar edhe mënyrën e blerjes dhe çastjes tyre barnave, duke e heq nga sistemi ose duke manjanu anash dilleret e barnave, përmes cilë Ministria e Shëndetësisë shpeshherë ndodhet të vlej barna me çmime shumë fish më shtrejta se sa ato janë në treg. Dhe kjo mund të realizohet nëse ka një çështje progresive, afatgjate, ku barnat blehen drejt për drejt nga prodhuesi, dhe Ministria e Shëndetësisë duhet ta bëjë këtë dhe mos t'i blejnë nga kontrabanduesit dhe nga dilleret e barnave që janë përreth Ministrisë së Shëndetësisë. Gjithashtu, adresimet cilat janë të rëndësishme që kishin me ndiku drejt për drejt në ngritjen e cilësisë së ofrimit të shërbimeve shëndetësore është rritja e menaxhimit. Kjo rritje e menaxhimit nuk duhet përfshi ajo që kemi pa në disa
komuna dhe institucione publike nështëta përmirësimin e hyrjeve qoftë në qendrën klinike universitare apo në mjekësitë familjare, ku arritur konsiderohet blerja e disa aparateve për të hyrë në parkingun në qendrën klinike universitare, apo blerja një aparati për pritje në mjekësinë familjare, por kjo duhet ndryshoj në thelb në përmirësimin e kualitetit të shërbimeve shëndetësore e jo në kualitetin e aparateve të pritjes ose mburrjet që kemi pas të institucioneve publike shëndetësore, ku kemi pas një garim të kalumen nga institucionet publike shëndetësore se kush ka pas numrin më të madh vizitave. Pra, është bë garë se cilin institucion apo cilën komunë ka qenë smundshmëria më e madhe. Gjitha shtetet bëjnë planifikime për zvoglimin e smundshmërisë, vetëm të ne ka ndodhur që edhe në fushata elektorale janë burë se ne kena pas 1 milion vizita mjekësore brenda vitit, në fakt që do duhej të mburreshin me zvoglimin e numrit vizitave dhe me zvoglimin e smundshmërisë. Kur jemi të arsimi, duhet potencoj disa elemente cilat kemi provu që bashkarisht në komisionin paraprak që kam qenë për arsim të aprovojmë disa ligje që kishin me ndiku drejt për drejt në ngritjen e cilësisë në arsim dhe kemi miratuar 2 ligje të cilat nuk kanë gjetë apo nuk pëgjojnë zbatshmërinë e duhur. Ligji për profesionet e rregulluara, i cili nuk po zbatohet dhe kërkojnë nga ministri që këtë vërtet ta planifikojnë në buxhetin e vitit 2018 dhe gjithashtu kur kemi miratuar ligjin për provimin shtetëror të maturës, që një ligj i cili kontrollon cilësinë në arsim apo monitoruesi i jashtëm i cilësisë në arsim, është planifikuar kur kemi miratuar 2 vite më parë këtë ligj që të planifikohet edhe digitalizimi brenda 2 viteve i provimit shtetëror të maturës për të ndalu abuzimet apo kopijimet që tani janë bërë famshme edhe po thujt përveçme në provimin shtetëror të maturës, prandaj planifikimi me buxhetin e vitit 2018 i digitalizimit provimit shtetëror të maturës do ndikonte drejt për drejt në rritjen e cilësisë në arsim. Gjithashtu edhe me ligjin për profesionet e rregulluara, ku nga profesioni i mjekut deri te juristi janë planifikuar apo listuar lista e profesioneve të rregulluara, e cila do ndikonte gjithashtu edhe në rritjen e cilësisë edhe në arsimin publik, po edhe në atë privat dhe mendoj që kjo duhet të planifikohet bashkë me ministrin e arsimit. Dua të theksoj se edhe disa investimet të cilat fillimisht falenderoj ministrin e financave dhe komisionin për buxhet që ka adresuar disa prej propozimave amendamenteve mia në plotësim ndryshimin e buxhetit, por kërkoj që ajo shuma e cila është dorë për stadionin e futbollit ndërkombëtar të rritet edhe për 100.000 euro dhe gjithashtu kërkoj që pjesë e këtij buxhetit të jetë edhe pastrimi dhe rregullimi i shtratit lumit Klina nga fshati Kuqis deri në Skënderaj, sepse ai lum është degraduar për shkak të hudhjeve në të dhe problemeve të tjera mjedisore. Mendoj që është një nga projektet e cila duhet të adresohet. Kur jemi të sporti, gjithashtu duhet të planifikohet që investimet të përfundojnë në stadionin e Prishtinës dhe të Mitrovicës, që të jenë gatshëm për gara ndërkombëtare, duke falendëruar ministrin dhe kryeministrin për vendimin që stadioni nacional të ndërtohet në Dranaz dhe që hapat mos të jenë të ngadalshëm si ministret paraprak, por të jenë efikas që ky stadion të ndërtohet dhe të përfundojë brenda periudhës saktuar kohore që ky stadion të jetë në shërbim të sportazhëve të Kosovës. Gjithashtu edhe 2 ligje të cilat kemi miratuar atë sponsorizimit dhe për luftimin e oliganizmit dhe kurive negative në sport duhet të adresohen me këtë buxhet, sepse ato 2 ligje janë miratuar në fuqi nga 19 janari vitit 2017, por që nuk po zbatohen nga institucionet përkatëse apo nuk janë xherozimet e duhura administrative dhe kjo do të ndikonte drejt për drejt në zhvillimin e sportit. Fakt të njëjtë për mos zbatimin e disa projekte që kanë qenë me buxhet, kanë pasur edhe projekte për restaurimin dhe konservimin e shtëpive muze në lagjen Jasharaj, për të cilat kemi nda buxhet, por ministria nuk e ka kryer punën e vet dhe kërkoj që ato të implementohen bashkë me projektin për restaurimin dhe apo ndërtimin e Akademisë Parë Ushtarake të QKS në
Aqarev, i cili gjithashtu ka qenë i planifikuar, por që nuk është implementuar nga Ministria para pake e kulturës, rinisë dhe sportit, apo nga Departamenti i Trashëgimisë Kulturore, bashkë me kullën e Shaban Mangjollit, të cilat kanë qenë të planifikuara, por nuk janë adresuar nga Ministria para prake. Gjithashtu do të falenderoj Ministrin e Financave për projektin apo fillimin e projektit, planifikimin e projektit të rrugës, zërimin e rrugës Mitrovic-Prishtinë, një projekt shumë i domosdoshëm, i rëndësishëm, dhe kjo tregon efikasitetin e Partisë Demokratike në realizimin e projekteve, sepse për këtë projekt qeveria e Kosovës ka filluar të paguajë kredin, ndërsa projekti nuk ka filluar të implementohet, ndërsa kjo është një projekt që do realizohet me Partinë Demokratike, me njerëz kompetent dhe profesional. Faleminderit, mendoj që ky buxhet i adreson një pjesë madhe të problemeve të cilat janë, por gjithsesi ka nevojë që edhe të përmirësohet me anë të amendamenteve dhe kontributi i çdo deputeti do të jetë mëse i mirësorur në këtë drejtim. Faleminderit. Faleminderit, atëherë besoj është mirë që të marrim pauzë për drek. Në ora 3:15 vazhdojmë. Faleminderit.